Partia e Lirisë zhvilloi këtë të premte protestën e paralajmëruar më herët para dyerëve të godinës së Qelçit të SPAK. Jo drejtësi me regji, shkruhej në banerin kryesor që mbani në duar zëvendës presidentja e partisë Erisa Xhixho dhe sekretari i partisë Teddy Blushi. Para se të mblidheshin protestuesit, një numër i konsiderueshëm forcash të policisë krijuan një kordon para prokurorisë së posaçme si mas mbrojtëse në rast të ndonjë incidenti të mundshëm. Kjo protestë vjen si reagim për arrestimin e kreut të partisë, njëkohësisht edhe ish-presidenti i vendit Ilir Meta. Ai u vënë në pranga më 21 tetor të këtij viti pas një urdhri të SPAK, pas disa akuzave për korrupsion, pastrim parash dhe mosdeklarim pasurie. Në këtë mënyrë, i gjendur pasekurave, Meta kishte zgjedhur të përshëndesë këtë protestë përmes një letre, e cila u lexua nga sekretari i partisë Teddy Blushi. Në letrën drejtuar militantëve, Meta sulmoi kreun e SPAK Altin Dumanin, duke e quajtur atë mercenar të kryeministrit Rama. Altin Dumani është sot armiku i shtetit të së drejtës. Është armiku i lirive. Është armiku i të drejtave dhe dignitetit njerëzor të çdo shqiptari të thjesht. Altin Dumani është mercenari më i verbër i rinindjes. Misioni i të cilit është vetëm persekutimi politik ndaj opozitës përmes proceseve hetimore të montuara dhe që i përkasin së shkuarës. Është kthyer sot në një pistolet në duart e Edi Ramës për të vrarë opozitarizmin, pluralizmin politik dhe demokracinë në vend. SPAK-u pret të shpërblehet pas zgjedhjeve të majit të vitit të ardhshëm me një mandat tjetër 9-vjeçar për këto shërbime të pafundme politike që po i bën Edi Ramës dhe rilindjes. Ndërkohë, pjesë e kësaj proteste ishin vetëm militantë, mbështetës dhe zyrtarë të Partisë së Lirisë. Vihet re se munguan figurat nga Partia Demokratike, qoftë edhe veti ish-kryeministri Sali Berisha, i cili edhe pse në largësi e mbështeti protestën. Protestën organizonte Partia e Lirisë. Demokratët kanë qenë të ftuar të marrin pjesë, por nuk ka qenë një organizim i koalicionit të protestë. Për kundë razëm, Partia Demokratike e konsideron rëmbimin e Ilir Metës dhe keqtrajtimin e ti, zvarritjen dhe goditjen, si një aktet në prëndat e torturës publike të regjistruar nga vitet 50 gjërësot. Në këtë protest nuk u pa po ashtu as ish bashkëshorti ish presidentit Meta Monika Kryemalli, e cila në daljet e fundit ka konfirmuar se nuk do të merret më me politikë. Ndërkohë, mëngjesin e kësaj të premteje, me urdhër të SPAK, hetuesit e byrosë kombëtare të hetimit mësoi se kanë ushtruar kontroll në banesën e kryebashkiakut të Tiranës Elion Veliaj, si dhe pranë selisë së galerisë Harabel, në të cilën bashkëshorti e kryebashkiakut Ajola Xoxha rezulton bashkëthemeluese. Mësohet po ashtu se kësaj të fundit i është sekuestruar aparati celular. Ndërkohë kryetari i Bashkisë së Tiranës ndodhet jashtë vendit për një vizitë pune në Gjermani. Me këto dy lajme ka nisur dita e sotme, pikërisht me Partinë e Lirisë, mbështetësit e kësaj partie dhe liderët e kësaj partie, ata që janë jashtë, të cilët kanë protestuar përpara SPAK-ut nga njëra anë dhe nga ana tjetër kanë qenë oficerët e BKS që kanë kryer kontrole në banesën dhe në ambientet të tjera që i përkasin kryetarit të Bashkisë së Tiranës Erjon Veliaj dhe të afërmve të tij. Duket në fakt si një le të themi nga njëra anë sulmohet politikisht SPAK-u, ndërkohë që nga ana tjetër vazhdon puna e SPAK-ut në lidhje me të gjitha hetimet që ata janë duke kryer. Kjo është në pamjet parë, po a është e tillë situata? Për këtë do të flasim në pjesën e parë të emisionit, për të vazhduar për të folur më tej natyrisht edhe për çështje të tjera që kanë të bëjnë me politikën dhe me zhvillimet në parlament ditën e djeshme. Jam në studio me Pret Zogën, përshëndetje Pret, mirë se erdhe sonte, është me mua Plator Nesturi, përshëndetje Plator, mirë se erdhe, është Jola Hysaj, sekretare për marrëdhënie me publikun në Partinë Demokratike, përshëndetje, mirë se erdhe. Hysaj, është gjithashtu me mua Arjon Sulo, përshëndetje Arjon, mirë se erdhe. Ndërkohë Ergys Mërtiri po bëhet gati të vijë sa të mikrofonohet, natyrisht shiu i rënduar rëndon edhe trafikun, kështu që e presim të vijë nga sekondi në sekond në studio, ndërkohë që në lidhje Skype jam me Arben Meçen. Meçe, përshëndetje. Nuk e dëgjoj Meçen. Përshëndetje. Përshëndetje, tani po të dëgjoj. Një koment të parë në lidhje me këto dy pamje ditës sotme. Protesta para SPAK-ut dhe kontrolli i ushtruar ndaj kryetarit bashkisë.
Në themel gjithçka e qëndron në puna e SPAK-ut, ajo të cilën ne kemi mbështetur, do të mbështesim dhe unë kam për të mbështetur, sepse të dyja protagonistin kryesor kanë në SPAK-un. Kemi përsëri në kanon tjetër dy protagonistë të tjerë, njëri i cili është mbledhur në protestë kundër SPAK-ut dhe natyrisht po bën konflikt në vetë me opinionin publik në mbrojtje të interesave të ngushta, dhe tjetri i cili po qëndron në këtë moment në heshtje ndaj gjithë veprimeve të SPAK-ut, dhe që në thelb do thotë një përkraje e këtyre veprimeve. Pra kemi dy kuadrata politike, njëri që është Pelajni Kra, e cila dihet filozofia e saj e luftës kundër SPAK-ut dhe interpretimit të gjithë veprimeve të SPAK-ut, dhe në krahun tjetër Partia Socialiste, e cila në mbështetje të SPAK-ut po i jep zemrën SPAK-ut për çfarë do të aksionojë pavarësisht nivelit të goditjes së hierarkisë së vetë politike. Duhet theksojmë një gjë, që fakti i SPAK-ut sot në, ose i BKH-s do të themi, në ambientet e banimit ose në zyra të Erion Velis nuk është i sotmi, ka kohë që është deklaruar që Velia ndodhet në hetim pasuror, dhe në kuadrin e hetimit pasuror, ashtu si ai Berisha, Gjirmeta dhe kushdo tjetër që tashmë kanë të deklaruar prej kohësh që SPAK-u ka hetim pasuror në tyre, në procedurën e hetimit, një nga procedurat është edhe kontroli në banesë ose në ambientet ku ata kryen aktivitet biznesi. Qartë, okej. Okay. Ky ishte një opinion i shpejt i parë, do kemi mundësi të flasim më tej, po dua të shkoj pak tek Hysa, sepse Mërtiri, mirë se erdhe një sytë. E bëre justifikimin, trafiku i rënduar, kushtet supo, klimaterike ishte, urbane, dhe më të njështë. Gjithë si ishte vonese justifikuar. Hysa, dëgjuam kryetarin e Partisë Demokratike, Zotin Berisha, që në fakt edhe për kontrolin e sotëm të kryer në ndaj Zotit Velia, i mori meritat tek vetja dhe tek Partia Demokratike. Tha që ishte presionin që ne kemi ushtruar gjatë ditës kësaj periudhe për SPAK-un që të ndodhë diçka e tillë. Unë do ta filloj gjithmonë me shprehjen që kur flitet për SPAK-un është drejtësi e vonuar, është drejtësi e munguar. Ajo çka është test i madh i SPAK-ut në këtë lloj momenti është arrestimi i Erion Velijës, i cili është shtyrë në kohë në më shumë se sa 2 deri në 3 vite. Dhe nga ana tjetër, kemi përballë dy standarde. Dhe për këtë lloj arsye ne flasim gjithkohës për pjesën e shumë standardeve që po përdor SPAK-u aktualisht. Kemi një person i cili është lider i Partisë Demokratike, i cili qëndroi për gati 11 muaj në arrest shtëpie, keni arrestimin më skandaloz të gjitha kohërave të Ilir Metës, njerëz të cilët nuk mund të prishin provat. Ndërkohë nga ana tjetër për gati një vit, janë ata qytetarë të Tiranës, të cilët shpalosin të gjithë problematikat që ka pikrisht kryebashkiaku i Tiranës, dhe nuk dëgjohen pas një viti, pra pas gjithë këtyre të vërtetave të thëna sheshit gjatë gjithë kohës, sot kemi një akt i cili nga ana tjetër është kontroll banese. Kush është arsyeja pse SPAK-u nuk merë përsi për të arrestoj Erion Velien. Duhet pyesim SPAK-un se si bën punët e tij apo cili okay, është standardi në momentin në cilin ai vazhdon të jetë kryebashkiak. Duhet të kujtoj që edhe zoti Berisha në fakt nuk ishte për arrest shtëpiak. Ishte për detyrim paraqitje. Po. Mos bindja e tij e çoi tek arresti shtëpiak. Mas e marr jo konform kushtetutës. Dhe nuk është një diskutim i shteruar tashmë. Po them domun pse ajo që unë doja të thoja ishte që Erion Veliaj, në ndryshim nga këta, të cilët nuk kishin më asnjë pushtet përveç faktit vetëm që janë përfaqësues të opozitës, vazhdon të jetë kryebashkiak i Tiranës dhe ka probabilitetin më të madh të prishjes së provave. Për inceneratorët dhe 5D-n është folur gjatë gjithë kohës dhe ne vazhdojmë paguajmë ende këto faturat të cilat janë të incenerimit. Bëheshe një krahasim me Ahmetaj nga ana tjetër, por me Ahmetaj në formë i cili kishte kundështuar më shumë se sa 5 herë pikrisht për firmosjen e djegzve, ndërkohë që Erion Velia i cili ka insistuar gjatë gjithë kohës pikrisht për këtë lloj projekti dhe nga ana tjetër vazhdon dhe lëshon fatura për incenerimin, është akoma i lirë. Çfarë e pengon SPAK? Është i vonuar në momentin në cilën duhet me patjetër të arrestoj Erion Veliaj. Kjo është ajo që mendon, domethënë që është i vonuar në këtë drejtim SPAK.
Gator. Jo, jam shumë dakord me shprehjen, domethënë që sa më shumë kalon koha, nuk është domosht drejtësia vonuar. Edhe ka shumë gjëra në Shqipëri që drejtësia është shumë e vonuar. Është jashtëzakonisht. Kemi 21 janarin nuk ka drejtësi dhe kjo është drejtësia e mohuar dhe e vonuar njëkohësisht. Për Gërdecin po ashtu, për çështjen e abuzimeve të rrugës Kombit po ashtu, për çështjen e Qes Dias po ashtu. Pra ka jashtëzakonisht shumë dhe realisht politika ka prodhuar në mas çështje të tilla, të cilat realisht kjo drejtësi është shumë e vonuar në aspektet e veta për të bërë drejtësimi të. Tani, problemi është që të mos ta përdorim politikisht, por kur ja japim dorë spakut, pa dyshim që ne duhet të kemi edhe besimin që të po i qonë. Dhe shumë aspekte ka të reguar që po i qonë. Pra, po heton gjërat cilat janë vërtet shumë skandaloze, janë përmëndur mediatikisht, janë përdorur politikisht nga një rana apo nga ana tjetër, por tashmë kemi hyrë në një ullit tjetër që është pikërisht rruga ligjore. Çështja është që ende po bëhet politik lidhur me çështjet e caktuara, ndërkohë që ka ikur koha për të bërë shumë politik për ato çështje të cilat i ka marrë spaku në dorë. Dhe në këtë kuadër pastaj për të përfituar duke parë ke aspekti i kundështarve politikës kur hapet një çështje apo jo, kjo për mua më duket shumë e padrejtë. Pse e them këtë gjë? Po dëgjoja sot edhe zotin Berisha. Berisha ka një element të cilin në vetvete e kërkon që ta marri, domethënë të dali dhe të përfaqësoj një gjë që nuk e përfaqëson dot. Që është? Po, së pari, kur thot për çështjen e zotit Beliaj, pra ishin protestat e qytetarëve të Tiranës. A kanë thënë të vërtetën këto protesta? A kanë qenë qytetarët gjatë gjithë kohës aty për të thënë këto të vërtetat gjatë gjithë kohës? A jemi ne ata që i paguajmë gjatë gjithë kohës? Jo, nuk ishin qytetarët, ato ishin faturat, a i paguani dhe ju zotri? Me taksat që paguani gjatë kohës? Nuk është mos ta bëjmë kështu se pastaj edhe. Jo, duhet me përqendrimin çik realist në tërësi dhe jo teorik. Unë jam shumë realist. E para punës, këto kanë qenë protestat një force politike. Dhe nuk kanë qenë protestat të qytetarëve të Tiranës. Dhe çështja e manipulimit të opinionit publik, po pse këta që janë antarë të një partie nuk janë qytetarë nga ana tjetër, nuk kanë të drejtë këta? Çështja e manipulimit për retorik politike dhe përdorimit se po dëgjoja në mbrëmje zotin Berisha edhe në intervistën që tha, ku fliste në emër të shqiptarëve. Gjë që është paradoksale, sepse zoti Berisha nuk përfaqëson më shqiptarët. Nuk është më as presidenti i Republikës, nuk flet dot në emër tyre. Është lider i opozitës. Po pra. Dhe kjo nuk ja hiq të drejtën atij të përfaqësimit një pjesë stacionore jo të vogël shqiptarëve. Këtë gjë nuk e bën as lideri i majorancës, që është majorancë ka sjell vota. Nuk mund të flasi dot në emër të shqiptarëve. Lideri i majorancës i cili e ka terrorizuar Shqipërinë, e ka varfëruar Shqipërinë, e gjatë gjithë kohës e terrorizon në një formë apo në një tjetër, ju po flisni për atë i cili dje në një akt mafioz kundrejt zotit Bardhi shpreh mesazhet e tij nga ana tjetër. Do të diskutojmë atë pas pak. Pra, thelbi është kjo, kur nuk e merë guximin thot, lideri majorancës, thot, flasi në emër shqiptarëve, po thot, flasi në emër të majorancës. Dhe ka të vjedhura, zoti Berisha, nuk flet dot. Ca më tepër, që nuk është jo më në emër shqiptarëve, kur në vetë vete, brënda suazës së votave që ka, sa ka marë në zgjedhjet e fundit, ka marë 500.000 vota, nga cila 250.000 ishin tjetë. Pra është, mund të quhet një majorancë e minorancës. Dhe nuk ka arsyetimin logjik dhe të artikulimit politik për të thënë këtë gjë që flet në emër të shqiptarëve. Për te pretendimit përfaqësimit. Jo, kemi të bëjmë një retorik politike e cila vetvete kërkon të spaku është politik. Kërkon të mbuloj dhe nga ana tjetër kur thotë që është presioni ynë. A i thot i qytetarëve të Tiranës, po mund të quajmë dhe i qytetarëve që mbështesin partinë demokratike.
Don, kur flet... Ky presion e detyroj Spakun që më në fund bëjde një ap tjetër. Po jo më rejo, Spaku kishte punë vetë dhe do bëjde të tyrë në vetë. Dhe do shofi, aty ku ka shkeli dhe do ndjeki më te i gjëgjë. Qështja është e manipulimit dhe të retorikës politike cila është shumë e gabuar. Se duke tani si kur puna e Spakut vjen për merit të Berishës apo të të një pjesë të opozitës, temin. Sa ko kemi ne që vazhdojmë dhe denoncojmë pjesën e inqeneratorve? Po dhe juve ju kanë denoncuar me radhe, me radhe, me radhe. Po pa tjetër. Dhe këto i kanë bërë edhe shumë... Po pa tjetër, po pa tjetër, po në ndryshim, standartizimi ka diçka komplet të ndryshme. Sepse nëse ne, po, është një lojë standarti që po vendoset, që është për te i standarteve. Ti e përfajsuse e shqiptarve? Jo, unë nuk jam përfajsuse e shqiptare, unë jam përfajsuse e partiz demokratike dhe jam e zgjedhur nga antarë të partiz demokratike. Dhe përfajsoj atë target group që është grup mosha dhe njerëzit që unë përfajsoj. Jemi në regull, pra. Jemi shumë në regull, por nga ana tjetër të vazhdosh të bësh opozitës, nuk është forma dhe mënyra e duhur në realitetin dhe në ato që ka ne prekim për ditë shmëri. Ajo që ka në bini vit që tonë qytetarët dhe më përfshin dhe mua kanë gati mbi një vit që vazhdojmë si pareqitet. Ne nuk dalim për parat modi, ju keni drejt se ne nëse shikni në parlament se që farë bëhet në pasarellën e parlamentit, atëherë kjo është moda nga nga tjetër. Shqiptarë jam dhe unë dhe qytetarës dhe tjetër dhe që mundojnë komplet ndryshet dhe ju. Ne përpichemi... Devioj se të ne për i pyte tjetër drejtu se emisionit. I vazhdo me Berishën, po. Po pra, qështja, po, qështja persore është... Kuptam, po, jo. Si po, jo. Mirë, kesh, si me ndonë. Jo, pyte... O shumë e thjesh, more. E kam bështetë Spakun prej kohës dhe vazhdoj të mbështes. Dakord? Ore me rastë. Dhe në këtë kuadër, do më tonë, se i bje me gjithin që tonë juve. Këtja ishtë presjoni opozitës që detyroj Spakun bëjde një hap, apo është në punën e ti që po vepron në logikën normale si që vazhdojnë e timet. Me logikën që përdojnë juve, i bje, do më tonë, ata që janë në anësin tjetër, është pra, për këta që flasin dhe nëmër të shqiptarëve, i bje që edhe ata që flasin nëmër të shqiptarëve, dhe ata që po bënin protest sot për para Spakut, po bënin... Ata s'ka të drejt protestojnë, ne nuk kemi drejt protestojnë, shqiptarët nuk kanë drejt tonë vërtetat, shqiptarët nga ana tjetër duhet penalizohen, sepse ndërmarim nisma reale, kundrejt... Ta silim në bjetën unë i bisedën, Jola, në falë një sekundë të budëm. Ka të që ose flasim për drejtësi. Jo më kote njësa me të dyja njarjet, sepse po të vje të ndaj ekranin në dysh dhe të qikoje nga njëra anë protestën dhe nga anë atjetër entuziasmin e Zotit Berisha në lidhje me këtë, kryonde një loj bipolariteti brënda opozitës. Nga njëra anë protestoj ndaj dumanit të kapur, ku di unë se qfarë, nga ana tjetër, gëzoj që po kjo Spak ka ndërmarë veprime ndaj njëriu të cilin ju keni një vit që po akuzoni. Janë dy gjyret ndryshme. Kjo ishte... Janë dy gjyret ndryshme. Nëse ata që ju keni parë sot të protestojnë... Spaku sot veprojnë mirë apo së veprojnë mirë? Formën dhe mënyrën. Ajo ishte testim që ka Spaku nga ana tjetër. Për njerë syet vetme, kam bi dhe dy dhe i në tre vite që vonon arestimin e Erjon Veliajt. Dhe nga ana tjetër është gjithë Tirana flet, ka 2-3 vite që Tirana flet do arestohet, sot do arestohet nesër. Si ishte e çuditshme për ju fakti i inqeneratorve? A ekzistojnë inqeneratorë? Tu për të nuk është folur që do arestohet. Se vazhdojnë edhe hiden. Do të prende digjonin nga një arestim. Dhe kam dalë, tu ka të drejtë. Si? Kam dalë. Më vjen keq, tu ka të drejtë. Po, më vjen keq, po ju kafe pini gjithë e cili se Tirana zin dhe glonë nga kafet dhe nga këto por, unë në djeni time, di që nga qka thua dhe në Tiran dhe nga qfar është faktuar në generatorën të kështoj. A mund të akuzojmë Spakun pëse s'na dalin fashetemet? Jo, Spakun nuk... Jo, për djenin tuaj... Për djeni time. Atere, qështjet kontrolit banesave, Spakun ka ushtruar dhe shumë personajëve. Pa tjetër. Politikës, apo dhe të sferave tjera, personajë shumë të rëndësishëm, cilët nuk janë bërë publike. Dhe është në drejt në vetë a bëj. Absolutisht po. Re, unë nuk po thebë se nuk e bëri. Ideja është që po flasim për një njëri cili është jaftë të prishi provat.
Ky është një element në cilin i cili është drejt në vetë pra, dhe është në ushtrim të detyrës vetë. Gjithë dokumentacioni del nga Tirana, nga Bashkia e Tiranës, dhe nga ana tjetër, Erjon Veliaj vazhdon të jetë në krye të Bashkisë të Tiranës, ndërkohë që lideri i Partisë Demokratike dhe ish presidenti që është kryetari i PL-s u arrestua në formën më turpshme të 50 viteve të fundit. Me këtë logjikë që i vihet, domethënë pse duhet të jetë? Pse duhet të jetë kryet PD-s atëherë? Sepse duhet të jetë kanë zgjedhur demokratët ato. Atëherë dhe kanë zgjedhur qytetarët e Tiranës. Kanë zgjedhur demokratët, kë kanë zgjedhur? Erjon Veliajn. Jeni bindur për këtë? I keni parë dosjet që po dalin çdo ditë? Okej, Ergys, mërtiri. Ska inkroçat flet më qartë se sa. Për mua ajo që po ndodh me Erjon Veliajn është e pritshme, e kuptueshme, sepse Spaku vetë ka pohuar që Erjon Veliaj është në hetim dhe sigurisht që kjo është një hap tjetër i hetimit që është pozitive sepse po shtyn përpara çështje e cila duhet të shkojë deri në fund sepse dukshëm zoti Veliaj ka shumë për të tetuar aty. Sigurisht që kjo e nderon Spakun, pra në një farë mënyrë ka rritur numrin e personave të arrestuar nga krau i qeverisë, gjë që tregon një kurajë të cilët asnjë prokurim më parë nuk e pasur. Nuk ka arrestuar asnjë prokurim më parë, niveli kaq të lartë politike, niveli kaq të lartë dhe mbi të gjitha hetime kaq të hollësishme duke shkuar deri në sekuestrim pasurish. Domethënë, këta po i qëmtojnë dhe këtu dje këtyre se këta po i qëmtojnë, po i hyn pasurive. Ku i kanë, ku si kanë paktën ato që mund të zbulohen, se këta kanë dhe të fsheta që hajde gjej, po domethënë ato që mund të zbulohen, po tani drejtësia vonuar. E para njëherë mua më duket abuzive kjo shprehje drejtësie mohuar, drejtësie vonuar, drejtësie mohuar, sepse pikës parë çfarë drejtësi e vonuar e cila ta mohon drejtësinë. Kur un kam nevojë për një gjë dhe drejtësia më jep aq vonë sa që mua s'më duhet më. Për të dënuar njerëz të cilët kanë bërë korrupsion nuk është kurrë vonë. Gjithmonë ka vend për të bërë drejtësi edhe un me biles po tjetër për mua duhet të heq parashkrimin fare, domethënë po kjo është çështje tjetër. Por çështja e drejtësive 2021-shit, ku ishte kjo? Ku është kjo? Ta marrë logjikën un. Për shembull, një nga drejtësitë më të vonuara në Shqipëri është kjo e Berishës. Bëhet fjalë për madje për vepra të cilat ka parashkrim një pjesë. Kështu që sa u vonua ca Erjon Veliaj ka gjën e presim, ama vetëm dënohet. Ai ju prisni, vazhdoni të paguani taksa nga ana tjetër, ëh, po, në xhepat tuaj. Po i paguajmë me qejf dhe me lezetë taksa që dënohen Erjon Veliajn, patjetër. Po. Bile se jam gati të paguaj më shumë taksa, vetëm dënohen këta. Tani vetëm dënohen këta. Po, patjetër, po. Patjetër. Tani pjesa tjetër, është drejtësi e domethënë pyetja që shtrohet është drejtësi e mirë apo e keqe pikë parë, nuk është çështje drejtësi e vonuar apo e mohuar. Unë mendoj që kjo lloj drejtësie është e vonuar edhe për një arsye tjetër, nëse ka element, se unë nuk më duket se ka vonim, se dosja 5D tani është hapur. Madje po ecet me ritëm normal, domethënë nuk më duket se ka vonesë. Nuk ka specifikim për cilën dosje zoti Velia ka pasur atë konsiderat. Po, nuk ka specifikim hetim pasuror. Është hetim pasuror. Dy dosjet që kanë aty. Po lidhet, shikoj. Nuk e di çfarë nuk kupton. Ergysi me përcaktimin tani kohën, si e përkufizojmë tani. Në çkuptim. PSD-ja ka një 6 muaj minimumi. Pra 6 muaj, po. Inxhinieratorët. Po falmo, ne kemi Berishën që ka 3 vjet që është në hetim dhe akoma, domethën tani shkoi dosja, pra mbas 3 vitesh. Flasim po skaj. Domethën, tjetra gjë, duhet të kemi parasysh një gjë. Spaku deri tani ka 1000 veta në hetim. 1000 e nuk e di sa, po mbi 1000. Ka 600 e ca dosje pra procedime penale, dosje. Dhe kemi parasysh dosje të cilat janë me mira faqe, siç është Berishës për shkakun, siç mund të jetë Metës e tjerë, pra me mira faqe. Dhe ka vetëm 20 prokuror. Tani, nëse është drejtësi e vonuar, kjo nuk është për fajt Spakut, por është për fajt Edi Ramës, i cili kërkon që ky Spak mos punoj dhe nuk i rrit kapacitetet, nuk ia plotson kërkesat Spakut për qoftë për zgjatje mandatesh, qoftë për fonde, madje shkurton fondin, sepse të dyja këto palë nuk duan që Spaku të hetojë. E megjithatë unë besoj që kjo është goxha punë. Nuk është e lehtë shkosh deri tek Erjon Veliaj, deri tek Arben Ahmetaj, deri tek ku diun, deri tek Dako, tek Blako, tek Koka etj etj. Aq më tepër nuk është e lehtë as tek krimi organizuar. Pra, kemi të bëjmë me dosje të cilat për shembull Suel Çela është themi një nga bandat më. Nuk erdhi nga Franca, po nuk erdhi nga Belgjika, po nuk erdhi nga Holanda, nuk bëhen fare të. Nga Belgjika, nga Holanda kanë 34 vite që vinë dhe nuk e ton kush. Gjithkohës nuk është se vjen nga drejtësia shqiptare. Shiko, këtu dosje nga jashtë kanë ardhur. Zotri, ne kemi bërë denoncime. Por pa kemi një prokurori të cilat dosje nga jashtë. Ne kemi zgjedhore me probleme se ti të ndërpret. Të çon në një fushë tjetër dhe pastaj të flasësh. Qeverisja e Ramës që ishte 2021-shit, aktualisht flasim. Sa deputet
janë hequr nga jo listë për çështjen e shitblerjes votës dhe pjesëmarrje në inkriminim? Nga kush janë hequr? Nga kush janë hequr? Nga lista e deputetëve, këta që po arrestohen. Kush të heqin? Qyrbja për shumë shtonë në burë. Qyrbja, e qoj Spaku në burë. E qoj Spaku. Po, ishte... Nga i erdi dosja. Si? Nga i erdi dosja. Se në Spak e kemi dërguar dhe ne në 2021, po maron mandati aktualisht që flasin dhe nuk u kryas një lojetimi më herët. Shiko, e bëndo dalimi mi disë prokurorive të cilat nuk kanë etuar kur, me gjithse dosje kanë arru gjithmonë nga jashtë, dhe një prokurorie cila, kur i vjen një dosje, po them kur i vjen, se ka dhe qështë që ka etuar vetë, shkon dhe qonë, e nisë etimin. Pra, i erdi dosja, për Suelçeler e nisi, i nëzori urdhat e arrestrit. Dhe bët fjalë për një band e cila, për cilën ju vetë, keni një të vrarë aty. Pra, janë vrarë njërës për një band e cila ka berë vota për llogaritë e Edi Ramës. Tani, kjo prokurori e cila po i heqë, po i futë në burg Edi Ramës, zemrën elektorale me Elbasan, në Durrës, në Shkodër, ku do faktojnë faktin që 2021 ishte i vjedhur. Ta po tjetë këshu, i bit, shiko, 2021 ishte i vjedhur. Ti thua mos bënë opozitën e opozitës. Opozitën e opozitës, se në fakt, po të keni mundësi, mund të bëni diçka reale në vënd që të bëni... Po pësë më lemë të themë në ndimin tënë, opozitën e opozitës, ju mund bëni një aksion tuaj personal. Kush është aksioni juaj personal? Përveç se bën një opozitë opozitës. Unë në momentin që po filloj të flasë, s'po më lë të flasë, pas më thuaj, po dëgjoj. Ai që po themun është, opozitë opozitës, po bën ju. Po bën Sali Berisha, Ilir Meta. Kujt i shkoni? Po më lëra ta them, pra, a bën pyetje? Dilni kundra Ramos apo kundra opozitës, se këtë nuk parim dot kuptoj. Po të shpjegoj edhe po. Është Chelsea i këtyre që. Po përgjigjen po të më lësh, se ti më pyet dhe s'm lë të përgjigjen. Tani po folim për opozitën, opozitës dhe kush është opozita e vërtet, do i kem fare nga kjo. Për mua, opozita e vërtet, pra, fal, kush e ka dëmtuar më shumë Ramën? Spaku. Që gja i mbetet opozita e vërtet? Kush po i bën opozitë Spaku? Berisha. Më fal, kujt po i bën tjetër opozitë Berisha? Partive të vogla. Në fakt, po sot është një deklaratë që ne e krijuam dhe formuam edhe në shtetëm Spakun. Arjon, shiko, kjo është... Shumë mekanike do të shumë të thuash kështu, sepse loja po zhvillohet në nivele shumë të larta dhe nivele shumë të holla. Po të ishte kaq bardhë dhe zi, do ishim gjithë të qartë. Po këtu, pak njerëz janë të qartë për të kuptuar planin, si më themi makro, jo se ka në një konspiracion, po duhet bjem dakord për mendimin tim që Spaku është fuqia e pa parë ndo njerë në Shqipëri e dhenë me ligjë. Pra ndaj Ergysi nuk ka të drejtë kërë thotë qëfar prokurorie tjetër. Unë Adriatik Lallën për shumë mund të kemë disa shkrim e kunder. Jo dhe unë bëtë gjithë, kishim një loj... Po të akuzoj që ti po e mbronate? Po ju me të mbaroj, të aqoj dhe në fund. Oke, në kërë, disa shte po më thoi... Thej që Spaku ka bërë atë që asë ti prokurorie se ka bërë. Po s'ka si ta bësh këtë krasim. Pra ndaj themë, nuk janë... Sepse Adriatik Lalla zgjidhej nga i parlament. Zgjidhej me votë. Si që zgjidhej para arsia Adriatik Lallës, si që zgjidhej urdhori Solaku, gjithë prokurorët janë zgjidhej nga parlament. Oke, po. Si oke. Po të shëtë. Si një prokurorë që ti më zgjidhej mua, unë do të jetoj ty, do të fusë në burg, ishte imposibilitet. Po e nisi në Rama, po e tim edhe nuk e Rama me shpuzon. Unë nuk më ndërësona, sërë pëse. Sepse ka ndryshu rrejtëla dhe lojës ka dhe shumë në këtë historie. Jo, pra jo, sepse duhet të shikosh u Ergysi. Po dhe në faktin, Po prim me të mbaroj, ishte për kushtetuta, modeli që morëm në 98-ën, si e bëm drejtsin, kush e kapte njërë tjetëri. Dakur, nuk e kundështoj këtë. Po nuk ka se si më, po nuk ka se si të krasosh ujnë e qezmës me ujnë e ambalajzhullu. Është e vërtet, Spaku sot është më imbrojtur. Ju më imbrojtur më. Është jashtë këthetrave të politikës, të do të thuash. Ashtë më tepër, Spaku nuk e kontrolon dot asnjë. Po pra, oke. Të përgjigjet. E ke prasysh? Qartë pra, do më dhënë, pra, bjenë dëgord që Spaku... Nuk e kontrolon do të ndikime politike. Nuk e zgjedh do të farëm, kusht të zgjedh është qështja më. Qartë pra. Kusht të emëron, kusht të zgjedh. Këke shef mbi korë. Ata kishin shef Adriatik Lalla, dilde si para Ramës, si para Medës, si Berishës, që ta ande dreke. Diti këta për jo. Nuk po themë rejon që Dumani është burë më i mirë se Lalla. Po nuk e bënë ose jemi në studio, apo jemi në avion. O, Arjon, unë e bëjtë të krasim. A i kishte avion, aty kë ka avion, aty i kishin dhe një biciklet. S'kishte as një arma i ndormë. Ore, dhe njerë, unë nuk po them që do bënde lala. Ore, shkarkonin, e diti që e kanë shkarkuar. Gjo,
E diti që e kanë shkarkuar Bera Kipin. Dhe se di farë se mbanë mëndë. O, Ervis, ju lutem se... O, pre, që mbanë mëndë e kanë shkarkuar Bera Kipin. E shë bashku me të shkarkuar. E kanë shkarkuar. Ore, lëk, i quajnë të ju... O, Orion, i quajnë të justifikuar, Ervis. I quajnë të justifikuar të gjithë ata më për para. Jemi të kjo situatet anishme. Po pra, që që mos uzgjasim atë se unë basim ko. Flasim për tani. Se kur themi nuk i ka bërë asnjë, e ngrëm në stad tjetër, stadin e heronjve, të paparës, të pandodhur, të pagjasës. Po që nuk ka ndodhur, nuk ka ndodhur. Tani, qofse doni ta bëjmë etimologjik, e bëjmë. Po ecim. Ai që nuk ka ndodhur, nuk ka ndodhur. Po arsyet pse pastaj i kemi, domethënë, patjetër. Është si 38-a që thoshte Enveri me 85-ën në burr. Ne krahasohemi me 38-ën, thoshte jemi më mirë. Arion, unë bëj këtë krahasim, Arion, sepse ka një njerëz këtu ose një e lëm këtë drejt, kaloj të tjerë. Po se këta thonë që kjo është prokuria e Ramës. Po do vëmë edhe atë. Tash unë po them, kjo ka arrestuar njerëz të Ramës si asnjë prokurim më parë, kaq. Dhe s'mund tjetër Ramës, këtë po them. I ka arrestuar njerëz, janë bindur për këtë. Po a janë burr këta më burr? Kush? Lefter Koka, ai Lefter Koka e bën ceratorin, meqë ta bëjmë, nuk ta bëjmë seminar, ta bëjmë dialog. A Lefter Koka e bën inceratorin, je bindur a Lefter Koka dhe Alqi Blaku e bën inceratorin? Nuk e di më burrë, nuk juve se ato e di spakë. Se ata janë në burg, ata e kanë bërë Koka e krimit inceratorin edhe të dy. Tani po ti, qofse mendon se unë po gjykoj këtë, unë po them që njerëz të afër të Ramës. Dakor. Kaq më valla se nuk po duti dhe do gjendrojmë këtu, do gajmë publicitet vazhdo me pikat nga mbrapa dhe kërkojnë ndjesë dhe precit se mbeti pa punë. Jo, nuk është puna e kam diktaturën e reklamave. Kështu që duhet kalojnë në reklama dhe kthehemi më njëherë. Mirë, kemi ardhur në pjesën e dytë, jemi duke folur pikërisht për këtë moment të SPAK-u, sulmet politike, po ndërkohë SPAK-u ka avancuar gjatë ditës sotme në hetimet e tij, të paktën lajmi i kontrollit në banesën dhe në ambiente të tjera të kryetarit të Bashkisë Tiranës, Erion Veliaj, dhe të afërmve të tij, ka qenë një lajm i ditës, ndërkohë që nga ana tjetër, siç e thamë, ishte Partia e Lirisë që protestonte sot përpara SPAK-ut për përdorimin politik të këtij institucioni. Dhe për të kthyer dhe ju lutem më përmbledhta se të më se po kaluam gjithkohës në historinë mbrapa, do mbetemi pa thënë shumë gjëra që kanë të bëjnë me aktualitetin. Bijem dakord që SPAK-u sot ka një korporat, ka në idenë e korporatës se ta preçi pak. Është organizuar si korporatë e mbyllur. Dhe për këtë mund të bëj vetëm një sqarim të vogël pastaj, sepse mos harrojmë që SPAK-u
është krijuar reforma ndërsime bashkëautorësia amerikane dhe evropiane. Nëse ju ktheheni dhe shikoni projektin që ka pas Partia Socialiste apo edhe Partia Demokratike Eduard Halimi, ata kanë pas të dyja palët propozime interesante për të bërë një reformim drejtësisë. Por dy gjëra sidomos nuk i kanë pas. Spakun se ka pas as projekti Partisë Socialiste, as i Partisë Demokratike, vetingun se ka pas as projekti i as gjikon. Këto janë futur nga bashkautorët, sepse SBA-ja dhe BE-ja konceptuar një gjë që ky vend nuk ka problemi më të madh pa ndeshkushmërinë. Ka 25 vjet që ligji nuk shkel në sferat e larta dhe kjo është gangrena e demokracisë. Kështu që ata bënë një projekt, konceptuan një korporatë të mbyllur pikërisht për atë që tha Erjoni, sepse prokurori i përgjithshëm sapo kishte fitonte për një qast koshiencën e detyrës, parlamenti e shkarkonte. Tani nuk e kanë me rakipin me sollakun reforma, me Ramën. Reforma në drejtësi dha përgjigje për gjitha këto çara të krijuara për gjatë shumë viteve. Dhe kjo tani është një korporatë, themun, gjithë drejtësia, jo vetëm SPAK-u, edhe gjykatat e speciale, është një korporatë e mbyllur, natyrisht nuk është jashtë llogaridhënies, por është e mbyllur mirë sa i përket emrimeve. Dikimit. E dyta është një janë institucione ku partnerët janë më të pranishëm se në asnjë institucion tjetër. Jo vetëm me mbështetjen e inkurajim, por janë edhe aty brenda. Pra bjem dakord që SPAK-u dhe në përgjithësi sistemi drejtësisë sot është më i mbrojtur për sa i përket ndikimeve politike. Kush e kupton këtë bën retorike? Vetëm ai Nik ndërthojza dhe pastaj kaloi fjalën. Që nuk është enigmë, po themi enigmë se si do jetë tani raporti me SPAK-un nga administrata e re e Trumpit. E ngarkuara me punë, e cila përcjell mesazhet e shtetit thellë, çdo javë kujdeset që të jap mesazhe që askush mos ketë iluzione, por ju do shikoni dhe ne gjithë do shikojmë sepse në SPAK-u është ngritur praktikisht kur ishte administrata Trump. Pra zbatimi i reformës në drejtësi, jo miratimi ka ndodhur 6 muaj përpara se sa vinte Trump, gjithë periudha e zbatimit është ka qenë Trump. Pra, zbatimi ka qenë Bidenit. Jo, zbatimi i reformës, këto që janë ngritur 2016 mbrapa, okay, sa po thojë gjatë implementimit, okay. Do të thotë që është një projekt që ka një vazhdimsi dhe është një ka lindur nga një reflektim i thellë, unë kam analizuar me fakte se ç'është momenti, një reflektim i thellë i aleatit ton strategjik për disa zhvillime, domethënë absurde në Shqipëri, një vend aleat ku elita e vetë politike pasurohen dhe s'japin llogari kurr. Vetëm akuzojnë njëri tjetrin dhe kjo akuzat e ndërsjellta pastaj kanë marrë tiparet e një teatri, sepse akuzat që nuk shkojnë, nuk zbardhen në organin ligjor të hetimit, ato e helmojnë shoqërinë dhe kanë për destinacion fantazinë. Tani këto akuza një nga një po shkojnë drejt hetimit. Po këtu vim te kriza e drejtësisë shqiptare, ka qenë kriza e hetimit, sikur s'ka hetim, s'ka drejtësi. Okay, si këtu vim te pika e dytë që ka Arioni, që më do mendja është pikërisht kjo. Si po vepron SPAK-u jashtë, duke qenë jashtë këtij ndikimi të politikës dhe jashtë frikës që politika mund të godasi në momentin që ata janë duke hetuar çështje sensitive. Po Arioni. Jo, pikën e dytë këtë kisha që thot prejgjit se kjo është ashiqare, ne duhet bjem dhe akord që këtë fuqi relative që ka SPAK-u për të kryer dhe këto goditje e ka nga mbështetja amerikane. Nga mbështetja ndërkombëtare, për posa qërisht amerikane. Êshtë për të parë, jam dhe akord me prejgjit në administratën Trump, sepse drejtësia është problem dhe atje, ose aji e ka një loj sensibiliteti. Ta një vim të edhe në të ngjarja sotme dhe dy ngjarjet që ti i ke listuar shumë mirë. Alban, pas ngritjes së stekës që bëri SPAK me Berishën dhe me Metën, unë jo më kotë thash që prokurisi kjo nuk kemi pas asnjëherë të mbrojtur. Pra që tha e kopsitur mirë, e shembyllur mirë, do me thënë, e qepur mirë. Atëre këta nuk kanë ndonjë problem varësia. Se ku godasë? Kanë bështetjen e Amerikanëve dhe madje presionin, sepse
Presion, bravo. Është presion. Se s'ka naq kuraj ose as. Sigurisht, sepse jetojmë në Shqipëri, pra duhet i bëjmë gjë, duhet i themi gjërat siç janë. Pra vendi vogël tani logjikisht do duhet që të mos kishim probleme edhe ku godistin. Apo jo? Dakord, kjo është drejtimi ka nga duhet të shkonin në shky. Po prap nuk është aq lehtë, ne po shkojmë. Për mua çfarë po ndodh? Nisur edhe nga sot. Kam idenë që ti e ke idenë dy standardeve që ekzistojnë. Patjetër. Ne kam. Atëherë pse? Unë e kam këtë. Unë përfshi dhe amerikanët. Ndryshim nga Partia Demokratike që ka retorikën e saj, unë përfshi amerikanët këtu. Që kanë vendosur një ekuilibër jo të saktë. Nuk e kanë dëmtuar demokracinë në Shqipëri me presionin që kanë bërë. Shqipërinë unë e kam thënë, unë nuk pres më mbas Berishës dhe Metës, që kanë qenë dy ish kryeministra, dy ish president, unë pres vetëm Ramën, jo unë, po publiku, opinioni, ka një sens drejtësie, ka një sens, nuk ka nevoj dikush të njohë reformën drejtësi në themel, vetingun, amerikanët që janë aty, ndërkombëtarët, kur shkarkohet ky, kur do iki Dumani, jo. Unë dua të shikoj dhe dua të shpërblem për drejtësin që unë mendova se më në fund do të ndëshkonde pa ndëshkushmërinë. Dhe, kur steka është ngritur në opozitë, që ka 12 vite sot, pa prekur, që ndarkën me dorë. Do më në Edi Ramën për ruajnë Amerikanët, thua ti? Jo, me lërë të mërë, nuk e thash këshu, nuk të thash këshu. Po se po the që Amerikanët kanë vendosur një ekuilibër që ka dëmtuar demokracinë në Shqipëri, ti pret Edi Ramën që të kuptosh që Spaku po vepron ashtu si që prisje ti, i bi që e pengojnë në Amerikanët goditjen dhe Ramës. Se, këtu pastaj ymë, unë shikon, nuk jam shumë nga ta gazetarë që i besoj konspiracioneve apo të armës. Nuk i shikoj, do të as Filxhanin, as prapa skenat, unë shikoj logikën. Dhe logika mua më thotë që në Spak veprojnë Amerikanët dhe ndikimet e qeverisë. Bjem dhe akord që opozita nuk ka ndikim. Ndeshja e këtyre të dy forcave, njëra ta quajmë mira për lehtësi të diskutimit, dhe tjetra për të penguar hetimet, ka sjellë në këtë rezultat që jemi sot, i cili, rezikon era erës të jetë më e keqe se drejtësia që kishim. Me fjalë të tjera, unë kam edhe të tjera, po ta bëjmë... Ta dëgjoj Preçin, edhe me që je lirë të ndërysh, po të mbaroj Preçin, lutem. Më tepër një pyetje. Të mbaroj Preçin. Vëdon, ku është me që po do ndërysh për Arionin, të kjo pikë do... Do thosha për këte... E ka godit Berishën Spaku? Zdo bëjmë se kena hynë në një loj që jo kushë goditi kushë për mëndë. Se përmën dhe të bëton, Heta, Berisha... Berisha nga Spaku. Duke mos mbajtur ekuilibrin. Jo. Duke mos mbajtur ekuilibrin. Në goditje nuk ka kapur. Kapur e time. E kishe pyetje. E time është e gjë. Berisha është një gjyqë më për një javë. Kështë i them për e javë. Për mirë është një gjyqë. Dhe për së goditje. Berisha është një gjyqë që sa respirë. A një gjyqë të gjyqë Amerikanët. Amerikanët kanë dikuar diplomatit amerikanë që unë të arrestorë. Si për balkon, nuk ishte se kërë e sotarë. Po qështi për Erion Velia e që ndodhë i sot, gjithmonë ke Berisha ka një gjithë një shkanë në shkanë. Pra, jo, vetë të kam vim me Velia. Me që të vim me Velia. Se Velia për mua është një sojë si rastet e tjera. Se Velia deri të anishtë një sojë si rastet e tjera. Sepse, si shta Jola, zien Tirana për këto. Dhe kur temi zien Tirana, pra shfryet e i presioni i momentit befasi, momentit me flagrantë. Momenti që ndodhi 5D-ja, po, ti shikon, ndodhi këshilli qarkut firma, ka 5 vjetë, ka inceneratori aty, ne paguem 29, duhet paguenim 12. Po pëse paguem 29, ditë për ditë? Pëse paguem në 29, se je përgjegje njëri? Do futemi, jo të gjithë e shiko, ka një gjërë, dhe këtë duha të them, për të mos bashkëmi, të ti bje shkur, të ti bje të rapim këshë. Jo të gjdo pritëshmëri e opozitës, apo atyre që nuk përqenjë x-in, apo y-psilonin, duhet të lajqet nga Spaku. Po esesit e drejtësis. Kjo është një gjika, më vla. Po jo, jo të se ti pret që duhet arrestuar kështë, dhe ata vinë me Po galojmë nga një gjë në një gjë tjetër. Po galojmë nga 2 muaj tjetër. Po jo, pra jo. Po ishte Erion Velia se vëndsoj. Ta dëgjoj pak shpresë. Ta dëgjoj. Erion, lutem, ta dëgjoj Preçin. Po koordinim është për Erion Velin me që... Me që Erionin të them dy fjalë për Spakun. Kjo e qështja e grusë. Sot lajmë është që i është marra pasaporta dhe ka bëjnë jetim pasuror për gruën e Erion Veli. Sa për është këtë lajmë? Jo, pasaporta është marrë. Pasaporta jo, për është marrë telefonin. Ka shqip telefonin, falë. Telefonin. Do më thënë,
ka ne nuk jemi prokuror, nuk jemi as gjyqtar dhe bëjmë shumë gabim që ndërtojmë edhe shumë emisione domthonjë që bëjmë gjithë rolin. Kjo është smundja politike shqiptare, që gjithë bëjmë prokurorin, gjithë bëjmë gjyqtarin, ne bëjmë analizë politike dhe bëjmë mbi atë që shohim. Ne shohim se me Spakun ka filluar një histori e re, historia e akuzës kundër kujtdo. Kjo është konstatimi dhe kjo është pozitive. Tani ne nuk mund të ulemi këtu vazhdimisht dhe nëse hetojnë ato që dua unë, nëse hetojnë ato që s'duan është i keq. Kjo e politizon në ekstrem. Po pse në fund fundi, jo vetëm të dajë ta bëjmë kështu. Jo, jo, të gjë, po cituam keq, po morë premisë gabuar dhe pastaj ish nuk bën. Se pse duhet të jetë premisë gabuar? Të gjithë kush ka menaxhuar para? Është të gjithë janë të hetueshëm apo jo? Të gjithë kanë të hetueshëm, pra mos merr premisë të gabuar, këtë dua unë. Unë dua ata që kanë qeverisur 30 vjetë që do të aqojmë në retorikë, pasaj patetizën farë që e ka lënë këtë vënd në këtë farfeje. Jo më se them të farë, jo pra, unë them të tre. Unë kam një analizë. Mos thash 30, asë 300, tre. E kam më të thjeshtë sa ti, asë me tre, asë me 30. Unë e kam këshu që kjo beteja për drejtësi zhvillohet në gjykatë. Nuk bën drejtësi Spaku. Po, ne bëjmë gjyqet hapura përgjithsisht. Prit, pa, prit, i minus. Po bëjmë ashtë gjyqet hapur, gjyqin da bëjmë, gjyqin e bëjmë ne në për studio. Po, që të qajnë të bëjmë, po i bëjmë gjyqet rionit, jo. Po, i bëjmë gjyqet rionit, zakonisht, i bëjmë gjyqet berishës. Po, pra, ju thoni, t'ja bëjmë vetëm rionit, t'ja bëjmë saliut, t'ja bëjmë adhe rionit, ka 3 vite që ka ndalë prova dhe fakte, inqeneratori nuk është ndërtuar. Kjo betejë zhvillohet dhe është edhe gabimi i elitës politike, që po t'isha në rolin e tyre të leadershipit, edhe për borgjet që i kanë drejtësi, sepse janë të njëjtit njerëz, nuk janë sefte. Po, po. Kanë ardhur tani. Nuk kanë se kanë ardhur tani, si kjo zonjë, për shembull, dhe po dëgjojmë me vëmendje. Këto e kanë kriju problemin, po, mos bëni sikur. Mund të jeni, domethënë, mbështetë, simpatizant, ill, etj, dishepu, është tjetër gjë. Ne kemi një elitë politike që s'leviz nga vendi. Këta kanë kriju probleme pa ndeshkushmëritë. Për borgjë që unë i prezumoj pa fajshëm, edhe si analist, po dhe ligji, asë njëni së është akoma i fajshëm, sa ko që nuk është shprejnë, me i vendim formë shprejnë gjykata më e lartë. Por këtu, kriza ka qenë e hetimit. Për borgjë që i kanë drejtësis, minimalisht do t'jenë konstruktiv me hetimin. Po, hadi na hetoni. Që të doni ju? Që të doni ju? Kjo është problemë, zë zonë të tonë. Më të ndërtosh një fëshatë. Dhe, po thëmë këtë tjetën, që unë kam vure një gjithë të Spaku, që aty ku ka vështirësi, si që kam vure unë, si nuk është kollaj prova penale, nuk është kollaj me folë, me shkruar në artikuj, kam shkruar një shumë artikuj, së për nëmëroj, për korupcionin e qeverisë. Edhe Partia Demokratike ka bërë një punë shumë të mirë duke denoncuar ndër vite, afera që kanë rezultuar vërteta. Dhe një nga, dhe me thënë, absurditetet, jo absurditetet, dhe është një nga gjërat më të rënda, qeverisë është sepse këto akuza nuk i ka marrë në konsiderat momentin kër janë bërë, sepse nuk është dhe thënë të shprejt vetëm gjukata ose Spaku. Një qeveri e përgjeshme, po sa që vjen një denoncim për incineratorët, apo për këto konxhensionet shëndetësi, për cilë është bobet e madhe, ndalonë. Ata i kanë lënë, kanë marrë qa vetën e tyne, se duke i lënë, ata kanë mendu që Spaku së dëmeret me ne. Dhe kjo ka kriju këte fenomeni që korupcioni mëj manë Shqipëri, në qeveri e zhvilluar, në basi është ngritë Spaku, është e një, është një qudi e qudive, në basi instrumenti, institucioni ka fillu nga puna, si për të nga thënë që a e s'ka punë me ne, po do kjerë vetëm me kundështarë tanë, ata i kanë ra me top më shumë se kur. E lemë të historisë marëm, tek vim të kjo e. Unë them që kur ka vështërsi, edhe këte mendim kam, për të vërtetu veprën penale, se nuk është gjëko lajtë, Spaku po ndjek rrugë tjetër, po bën hetim pasuror. Dhe hetimi pasuror është rruga që po duket si ma e sigurt, por edhe më e vështira ndërkohë. Edhe më e vështira, po më e sigurta për shku të një akuzë penale, që të mbërthen me një gjë të vogël, se ne vërtet jemi të ngarkuar me këte, si më thënë, qoftë edhe me lajmë investigime, apo me retoriken e abuzimeve milionëshe, miliardëshe, por ata i fshehin, ata prokuroria nuk i kap, do kap një që është vepër penale, aty mjafton, si që ka ndodhë me Al Caponen. Al Caponia për
$20,000 ose $30,000 për evazion. Për evazion, sepse pra unë mendoj që hetimi pasuror nuk duhet në nënvetësu. Se është një rrugë për shkuar tek dhe unë kam e fundi që them, duke unë zërat nuk i referoj, me të them drejtën, nuk i kam referu kur, që zjen. Unë referoj investigime dhe referoj dhe akuza që zyrtarizohen si tilla, apo denoncime që kanë sens, kanë dhe të gjitha denoncime me sens ekzistojnë. Akuza është bërë. Akuza për veprën po hetohet, bile kanë shku në gjykati pjesa çështje komplekse. Po në thelb, duke parë çka ndodh, unë them që SPAKU ka një është para një prove të madhe me rastin e Rëmdelis, sepse mund të të rrezikojë reputacionin e vet. Për shumë gjëra që kanë, për shumë që ajo 5D-ja, ai mund të thotë si kam s'kam dorë hiqun. Po këtu lind një problem, domthonjë që pse domthonjë si qeverisin këta? Si qeverisin këta, na, ata janë zgjedhë që t'i zgjedhin njerëzit. Në më nëse ty dalin të ministre korruptum. Qartë, po këtë e pasaj në problem politik, jo në problem penal. Penal, për shiko, kjo, edhe politik, edhe penal. Korruptojnë ditë qeveria përveç kryeministrit. Por du të them që këtu rruga që ka nisë, rruga hetimi pasuror dhe për Ilir Metën, nuk ka pas një akuzë direkte për mes hetimit pasuror. Të treja i ka. Të treja akuzat i ka. Por ndërkohë ka dhe hetimi pasuror. Kjo, jo, vetëm një, Alma, kurse kjo hetimet pasuror, preç, sepse është, për mua nuk qëndron, velia i ngjan shumë me rastin Beqaj. Inshallah qofshë i gabuar, po do të dalë një soi si rasti Beqaj. Okej, okay, Meca. Dhe një sekond. Velia i më mend që po them jam studio. Asnjë që ka lyr gishtin nuk do shpëtoj. Të lumë të goja për rastin, rastin. O lumë të goja për këtë, po gjatë rastin Beqaj. Edhe më shumë tarifë më. Po flisim për këtë, kjo nuk ishte ky problem. Meca. Atëherë, së pari duhet nis me një debat që po bëhet tani në edhe në studio. Dhe që ka të bëj me unifikimin e qëndrimit ndaj SPAKU-t. O, do t'jemi konsekuent dhe themi që organi SPAKU-t është e organet i morë tashmë në kryuar në Shqipëri, i cili gjdo shkeli ligjore të konstatuar e kalon për para ekrave, e kalon për para drejtësisë, ose do të pranojmë pasaj që kemi një instrument politik, dhe ajta bëjmë debatin si instrument politik. Por, që i njëti person, e njëta parti politike, e njëti grupim, SPAKU-n ta quaj armik kur shpatë drejtësisë vjen drejtësia dhe ta quaj si drejtësia e vonuar kur godet krahun tjetër, këtu nuk është korrekte kjo. Dhe që nga ky moment gjithë argumentat bien kur ne nuk unifikojmë qendrimin. Pra, qendrimi duhet të jetë absolutisht i unifikuar dhe këtu fillon debati. Do ta pranojmë SPAKU-n apo jo? Për ndryshe, këtë që diskutojmë në mputje, sepse ne që këtu ndahemi në logjikën e formimit dhe misionin e SPAKU-t në Shqipëri. Unë dhe qytetarët e Shqipërisë, dhe tani flas në emër qytetarëve të Shqipërisë, sepse të gjitha testet e shtëpisë SPAKU-t në 80% të opinionit të vrëndshëm më nëmbështetin që i bën SPAKU-t. Dhe kjo nuk është pak. Dhe 80% është një majorancë e tillë, e cila të jep mandatin që të flasësh në emër të tij. Dhe 80% e SPAKU-t e quajnë e popullatës së Shqipërisë e quajnë SPAKU-n si instrumenti kryesor sot, si instrumenti kryesor për pastërtinë politike të Shqipërisë. Dhe këtë ne duhet ta marrim konsiderat. Aman që u të shoh politikanë të cilët në momentin kur SPAKU godet në krahun e tyre e shpallin armik të betuar dhe kur godet krahun tjetër e shpallin si mision e këtu ta shohin veten e tyre. Okay. Kjo është e para, e dyta. Flas për Meçe, më fal një sekond se para 40 minutash vetëm një sekond, të lutem. Më dëgjoj. Sekondat i çdo thosh ti. Më dëgjoj. Prit pak. Është deklaratë. Më dëgjoj pak pra. Po mirë, më lër ta them unë, do ta thuash ti. Më lër ta them unë. Para 40 minutash Erjon Veliaj ka postuar në rrjetet e tij një deklaratë ku thot, duke marrë shkas nga zhvillimet e ditës së sotme, hapat procedurale të kryera nga prokuroria e posaçme në lidhje me hetimin pasuror që po kryhet ndaj meje dhe familjarëve të mi, jo vetëm janë të mirëpritura, por edhe i mbështesë të çdo hap. Sikur të ka dëgjuar ty që thë jemi të hapur të na jetoni kudo. Në rregull. Po mirë, pra mirë, dakord, po është por edhe i mbështesë të çdo hap, thot. U bë një kohë gjatë që hetimin dhe gjykimin tim e bëjnë opozitarët e zhytur në lupin e korrupsionit dhe të ashtu quajturat media,
që luftojnë çdo zyrtar dhe funksionar publik që nuk bie prej presioneve dhe shantazheve të tyre për përfitimet pa drejta. Ky është deklarimi që sapo ka bërë Erjon Veliaj në lidhje me zhvillimet e ditës sotme. Po, Meçe, të lutem, na ngriu Meçe tani. Okej, okay, mirë, një koment për këtë plator, edhe Jola gjithashtu. Pikërisht, pra, ne po bëjmë pikërisht dalimin midis aspekteve të ndryshme, domethënë se si konsiderohet SPAK. SPAK-u në vetveten, nëse do çdo forcë politike, do për çdo goditje që bën SPAK-u, do të mobilizonte militantët e vet lidhur për të kundërshtuar atë, atëherë ne do kishim protesta pafund. Dhe do kishim protesta pafund nga krau i Partisë Socialiste. Ndërkohë që unë nuk e kuptoj këtë gjë, domethënë që kemi po ta marrësh në një aspekt shumë më të ngushtë fjalës nga ana e opozitës, nga ana e Partisë Demokratike, kush është goditur Berisha, po dhe ajo nuk është një goditje reale. Është thjesht një mekanizëm që ka të bëjë të mosbindjes së urdhit për të paraqitur në gjykatë. Dhe ky është një element që nuk ka të bëjë, nuk ka ardhur ende goditje. Është në proces hetimi. Më falë se tani e kam u futa vetë tek platforma X e Velis, për ta, se në fakt është materiali është më i plotë se sa kaq, domun deklarata. Pra, nuk bie prej presioneve dhe shantazheve të tyre për përfitimet pa drejta. Familjarët e mi dhe unë, si qytetari i këtij vendi, por njëkohësisht edhe në cilësinë e kryetarit të Bashkisë së Tiranës, do të jemi gjithmonë të hapur për çdo veprim dhe vendim të institucioneve të drejtësisë, por duke përbuzur njëkohësisht me neveritë çdo të pavërtet që ka si qëllim dëmtimin e imazhit tim dhe familjarëve të mi, si dhe duke përhapur mbi të gjitha disinformacione edhe mbi vetë punën e këtyre institucioneve. Unë nuk bëj pjesë në atë kast të vjetër politike që për shumë kohë e vendosën veten mbi ligjin, mbi drejtsinë dhe mbi llogaridhënien institucionale. Të gjithë këta që i kanë borxhe drejtësisë, rrokin flamurin e përkrajes së drejtësisë kur në përputhje me ligjin dhe vendimet e gjykatave kryen veprime procedurale në kuadër të hetimeve dhe e sulmojnë atë me çdo mjet tashmë që drejtësia ka filluar të veprojë mbi ta, duke thyer kështu tabun shumë vjeçar të mos ndëshkueshmërisë. Kjo është deklarata e plotë. Pikërisht për kish të thelbin vetveten. Domethënë kemi dy realitete të ndryshme që kanë bënë me qëndrimin ndaj drejtësisë së re. Dhe këtu nuk është çështje domon për ta parë politikisht. Kjo është çështje të cilën vetë qytetarët e shprehin me pëlqyeshmërinë e tyre dhe me aspektin tjetër të besimit ndaj kësaj drejtësie të re. Qose je në këtë linjë, në këtë rrymë, unë mendoj se je ke ajo pjesa që të flasësh në emër të shqiptarëve. Qose do të flasësh në aspekte të tjera, atëherë përfaqëson çka interesa të tjera që nuk kanë bënë me interesin e përgjithshëm. Dihet faktikisht që çështja e abuzimit me pushtetin dhe me korrupsionin në Shqipëri është një element i cili ka qenë gangren e shoqërisë shqiptare, gangren e ekonomisë shqiptare, me efekte në të gjitha aspektet e tjera, qoftë edhe elektorale nëse doni ju, dhe kjo është përsëritur në çdo zgjedhje, padyshim. Tani, momentin që po goditen aspekte të krimit, të organizatave ndryshme kriminale, të abuzimit me pushtetin dhe të korrupsionit, është nonsens, do më dhënë që të përdoresh dhe të mbash dy standarte nda një drejtësie cila vetë vete nuk është i shërben njërës parë, por i shërben shqiptarëve. Jo, vetëm një sekund, ta shu të Jola. Shikojmë në mënyrë konstante eksponent të majorancës. Në momentin që përballen ata me drejtësinë, në përgjithësi kanë ulur kokën dhe kanë vajtur dhe kanë respektuar paktën publikisht, paktën nuk e di çka kanë bërë, po publikisht janë deklaruar që jemi të hapur e mirëpresim drejtësinë e tjerë e tjerë. Të gjithë, përveç Arben Ahmetajt i cili ka lëshuar aludhime dhe akuzat të tjera, por në arrati jo këtu në Shqipëri. Ndërkohë që në mënyrë sistematike opozita e sulmon sa herë është në anën e saj shigjet e drejtësisë, e sulmon si politike dhe të njëanshme dhe të komanduar nga Edi Rama. Unë do thëja diçka, nëse ju kujtohet një deklaratë e Zotit Rama përse i përket SPAK-ut, kur ishte me militantët e Partisë Socialiste, në cilët ne e ngritëm, ne fuqizuam, ne. Dhe besoj që këtu merë një përgjigje në lidhje me SPAK-un tërsi. Në të shkuptim. Përsa i përket
Po sepse kur ti vazhdon dhe merr për qendrimin tuaj. Tani un po të lash të shpreshë se Muankovi çfarë ishin që ndërhyj shumë. Dhe për këtë lloj arsye po pra, në këtë lloj pike është qartazi deri diku se kush është opinioni në tërësi. Ne nuk kemi me dy standarde për sa i përket SPAK. Jo, një sekond. Zoti Rama ka thënë, me që e citove, Zoti Rama thotë, kush ka punë me drejtsinë, nuk ka punë me ne. Në kuptimin që ne nuk jemi zyrë avokatore e atyre që kanë punë me drejtsinë, kush është të vetë të përgjigjet për para drejtsisë. Kjo është qëndrimi zyrtar i Partisë Socialiste dhe Edi Ramës, i mbajtur edhe nga gjithë ata funksionarë, nëse janë brënda apo janë jashtë, por të gjithë kanë vajtur, kanë ullur kokën dhe janë përgjigjur duke mos e përfshirë politikisht formacionin e tyre në një betej që është betej e tyre me drejtsi. Alban, unë po bëjnë... Në rastin tuaj ka ndodhur ndryshe. Kjo është ajo që... Në cilin shtetë të botës, ndodhë që gjithë ministra, zëvëndskoj ministra, deputet, janë të gjithë të përfshirë në korupcion, dhe i vetëmi që është i larë është kryeministri. Por e mund tjetë dhe kryeministri i përfshirë. Unë po them çfarë thonë ata në lidhje me spakun dhe me drejtsinë. Kur vjen puna, kemi se cili përgjegjësi personale, ndërsa vetëm kryeministri ka përgjegjësi për pjesën tjetër. Lëre, do më dhënë, pristi bashkë me Arionin deri sa të vej shpatën edhe të kryeministri. Kjo është Chelsea. Po bërë ka për komisionin Gjafa, po ti thua qa thonë. Ajo që po themë është tjetër. A i po mbrojë vetëm vetë vetën. Të gjithë njerëzit e mazhorancës kam bajtë një qëndrim. Qa qëndrimi? Ja pra qëndrimi është kyqë. Po cili qëndrimi? Qëndrimi ke komisionin Gjafa? Do veni do përbalemi. Komisionin Gjafa. Po mirë pra të shojmë dhe komisionin Gjafa. Qa të shojmë ka mbrojë për spakun e ka mbrojë për spakun e flasim për nga ana tjetër. Do t'i marrim me radhë patjetër gjëra, do t'i marrim me radhë. Po, domethënë, po nuk mund ta merresh me qeveria, nuk bën sens qeveria. Dhe ky debati politik i drejtësisë është sepse Berisha që u godit dhe u godit opozita, është 12 vjet në shtëpi më vëlla. Nuk ka sens fare. A do më thonë se parashkruar ajo, me që ka 12 vjet në shtëpi. Ai po e tohet për ato që ka bërë, jo për ato që ka ndritur në shtëpi. O Alban, ti ke një drejtësi, si asnjëherë tjetër në 120 vjet shtet ka drejtë të drejtë. Dhe që ti drejtësinë për definicion e ke dhe e merr me besim, ke besim kur i bin më të fortit, kur i bit fortit fuqishmit, jo të doptit opozitës për definicion. Dhe bën kaq. Po nuk janë në ring boksi ata më. Që bën aleat këtë të fortin edhe po i bik ti dopti si fakirit. Si që nga qeveria në ring boksi më Alban. Po këtë prapë qeveria ka doni bie më dopti. Po qeveria, po Rama ka gjithë pushtetet më por se po flasim ring boksi. Rama ka gjithë pushtetet në Shqipëri. Përveç pushtetit qendror, përveç këtij pushteti. Të cilin e ka emëruar vetë. Se gjithë gjykatat e tjera ne nuk e dim ku. Okej. Publicitet rikthehemi pas pak. Keq 142
fakti ishte problemi që na ngriu interneti. Atëherë unë i qendroj standardit dhe qendrimit korrekt ndaj SPAK-ut. Tani po i marr me radhë. Sot kemi një ngjarje të gjykuar nga organizata ndërkombëtare serioze dhe kompetente për trajtimin e problemeve të drejtave të njerëzit. 21 janari është pallur krim shtetëror. Është drejtësi e vonuar? A duhet të shkohet ky njerëz? A duhet të shkohet gjithë ai staf? 20 janari u bë në kuadër të një vjedhje të madhe të ekspozuar në media, që gjithë shqiptarët e panë dhe reaguan ndaj saj. Qartë. A duhet dëshkuar këta njerëz të cilët në atë drejtësi të kapur atyre, arritën të shpëtonin ndëshkimit? Së treti, po flitet për parashkrim të ngjarjes. A duhet lejojmë që këta njerëz të cilët kanë bërë krime makabre të çdo lloj natyre, deri dhe korrupsion, për hir të parashkrimit, të vinë sot si alternativë qeverisje? Së katërti, zotëri, unë kam qenë denoncuesi nga më kryesorë të them ndaj qeverisë Sali Berishës, ku denoncova 40 milion euro vjedhje në Ujësielca dhe mbi 1 miliard e gjysmë vjedhje në rrugë. A i shkon 1 kilometër rrugë sot? A unë të shkua njëri për këtë punë? A duhet të pranojmë tani që me qënë se kjo vjedhje ka që madhe është parashkruar, këta njerës kanë të drejtën morale të më kërkoj mua të tash më votën? I thash gjitha këto, pse i thash? I thash se drejtësi nuk ka renditje, nuk ka radhë. Dhe gjithë teza që në krije tani, që duhet goditët një mbret këte dhe një mbret andeja, është teza e cila po ndërtohet për të goditur dhe për të politizuar punën e SPAK-ut. SPAK-u ka vetëm një detyrë. Dhe të gjithë ata që do ballafaqohen me SPAK-un, do ballafaqohen vetëm. E kanë shkel apo nuk e kanë shkel ligjin, pavarësisht renditjes. Sot, jo vetëm unë, po një masë jo e vogël qytetarësh kërkojnë që i pari i cili duhet shkojë para drejtësisë është ai i cili e ka marrë tashmë gjykimin. Dhe e ka marrë nga gjykata ndërkombëtare e Strasburgut. E ka marrë, dhe unë i them SPAK-ut. Përse ti nuk i përgjigjesh asaj? Më tutje tani lutem do them tek këtë, ndoshta e mbyllun. Po. Çfarë kanë thotë sot me Lalierin, po i them? Lalieri, çfarë ka ndodhur? A e dini juve që 3 muaj dhe 4 muaj përpara ndaj Ilir Metës është bërë njëta gjë? A u foli njëri që hetimi pasuror dhe vajtja dhe kontrollimi i shtëpisë që ka vepër penale dhe vendosja në giotin apo në kryqëzimi personit? Jo, zotëri, është një procedurë normale që kryhet. A e dini ju që sot në këtë moment që flasim Sali Berisha është në hetim pasuror? A e dini që Sam Urnoka është në hetim pasuror? Dhe këto janë procedura normale. Po pra, nuk të thamë dhe në studio. Që ne si dhe nga mungesa e linjës nuk e ka dëgjuar pjesën tjetër. Jo, e dëgjova sepse e thatë që në prokurori janë 1, 2, 3, 4, 5 çështje dhe e barazua të gjitha çështjet me tim pasuror. Së është e vërtet. Po flisim për ajo me lia në fakt. Nuk po flisim për çështje tjera. Në këtë kuadër, hetimin pasuror do të shofim një ekvivalent që është procedurë hetimore, ku për 20 janarin po bëjnë mbi 4 vjetë, 5 vjetë që është në SPAK çështja dhe është në hetim, për Çesdian ka mbi 5 vjetë që është në hetim, për vjetet e mëdhaja të kohës janë në hetim. E gjitha kjo e përmbledhur Meçe do të thotë që drejtësia gjithsesi ka kohën e vetë për t'i bërë gjërat, ose SPAK-u ka kohën e vetë për t'i qartësuar dhe për t'i kopësitur dosjet. Ky është gjithë thelbi. Nuk mund të godasim presidentin 4 vite me vonesë, duke hedhë dorë legitimitetin e parlamentit. Për hir të renditjes, se të marrë me banda dhe të marrë me korrupsion. Të më thotë zonja, një goditje që është bërë të kraun... Jo, nuk jam të drejtën për këtë pjesën. Okej, në përmjet te i drejtojmë të gjithë atyre që godasin SPAK-un në këtë moment si... Unë s'po godas SPAK-un, unë ajo që thash është thirrje, unë pres shumë nga SPAK-u, të them vërtetën. Por dy standardizimi të qonë në më dyshje, sepse kushdo nga ne që është brezi ri, do donte shumë që pjesa ligjore të ishte nga më të mirat sot për sot aq më tepër kur është kontribut i qeverisë amerikane. Problemi është se çfarë ndodh rrugës, është ai devijimi që përgjithsisht të shqiptarizohet një pjesë e mirë e gjërave. Dhe besoj që ju e njihni më mirë se sa unë këtë proces, duke qenë se keni 30 vite që jeni pjesë e këtyre proceseve. Ta konkludoj unë.
Atëherë ky është këndvështrimi i jashtëm juaj dhe pikërisht prandaj po qëndrojte në jashtëmëria juaj. Sepse ju kërkoni të impononi anshmërinë tuaj. Kjo është e gjitha, po nuk imponohet. Në një shtet po të ishte demokratik, secili nga ne ka drejtën të shprehë mendimin e vet më lirshëm. Okej. Por ka një shkop i cili qëndron në mes të nesh. Është çështje këndvështrimesh. Po pra po, atë po. Këndvështrimi po. Meçë po, të lutem zëmiku pjesa e dytë. Pjesa e do çështja tjetër që do të diskutoja. Atëre shkopi kush është zot Realban, tani ç'ta them. Spaku është ai shkopi i tretë. Dhe ne nuk mund të politizojmë vendimarrjen e Spakut dhe të fillojmë okay. të flasim për ura që rrjedhin nga Spaku. E qartë. E qartë. Meçë. Me të saj dhe nuk jemi ne që vlerësojmë Spakun i të vetëm. Sepse vërtet është në mbikëqyrjen e Shtetit Bashkuar të Amerikës, por mos haro që qëndrimin dhe veprimet e Spakut janë veprimet më të mbështetura nga strukturat ndërkombëtare, okay. ndërkombëtare. Duke filluar Bashkimi Evropian, duke përdhuar alatët strategjik, duke përdhuar Amerika. E qartë. Të vetmit që kundërshtojnë vendimet e Spakut dhe tentojnë ti anashkalojnë dhe ti degenerojnë vërmajt e tyre, janë pikërisht ta njerës të cilët flasin për një ashmërit e Spakut. Oke, okay. me që të falenderoj. Të falenderoj, të uroj, të kalosh mirë aty ku je, dhe ndërkohë besoj do kemi mundësi herës tjetër të jesh në studio. Mirë, kthehemi me një insert tjetër, është pikërisht debatin distancë që ka pasur kryeministri Edi Rama me kryetarin e grupit parlamentar Gazmend Bardhi në lidhje me një kërkesë të këtij fundit për interpelancë me zotin Rama. Ndjekim materialin. Pasi kreu i grupit parlamentar të Partisë Demokratike Gazmend Bardhi kërkoi interpelancën për humbjen e gjyqit në arbitrazh me biznesmenin Francesco Becchetti, ka reaguar kryeministri Edi Rama. Në përgjigjen për Gazmend Bardhin, kryeministri Edi Rama është shprehur se do të shkojë në parlament për të përballur në çdo interpelancë me kreun e grupit Partisë Demokratike, por kur të finalizohet një kusht. Rama thotë se kjo përballje do të realizohet vetëm pasi të ketë dalë vendimi i SPAK për çështjen e vëllait të tij Olsi Rama, të cilin Gazmend Bardhi e ka cilësuar si trafikantin e drogës në familjen e tij. Më thonë që Gazmend Bardhi më paskër ka kërkuar sot urgjent në Kuvend për 100 e kusur milion eurot, të cilat sipas tij i paskër ka marrë nga shteti shqiptar ai kriminali italian, të cilin partia e BV-ve e ka një nga komerdaret e vjetra, që e nxjerr si rregull përpara se sa të mbytet nga dallga popullore në zgjedhjet e radhës. Fakti që se luan topi është se deri në këtë çast që flasim, ai kriminali dënuar 17 vjet nga gjykata për tërtëzezat nuk ka marrë akoma asnjë kokërleku nga shteti shqiptar dhe nuk ka asnjë dokument shtetëror që të provojë të kundërtën. Rama thot se nëse hetimet e SPAK e nxjerrin vëllain e tij të përfshirë në trafikun e kokainës dhe laboratorin e Xhibrakës, siç pretendon Gazmend Bardhi, ai do të heqë dorë edhe nga detyra si kryeminist, por nëse rezulton e kundërta, do të ketë një interpelancë në Kuvend mes të dyve. Unë do të shkoj në çdo interpelancë Gazmend Bardhit, por vetëm pasi të ketë dalë përfundimi i hetimeve të SPAK-ut për trafikantin e drogës që ai ka zbuluar në familjen time. Dhe vetëm nëse Olsi Rama nuk del siç pretendon ky zotëria që vetëm zotëri nuk është, sepse nëse i mbëlla del trafikant, nuk do të kem si të shkoj. Përkundrazi, nuk do të jem më, jo vetëm as kryeminist, po as person publik i çfarë. Nuk do lutem së prituri përpara se sa të bëj njërën nga të dyja, o të tërhiqem nga politika për gjithnjë, o të paraqitem në interpelancat e Gazmendit dhe pastaj shohim e bëjmë si vete kjo meselë më tutje, në sy të shqiptarëve e në rrugën e mëtejshme të drejtësisë, ku o do gjykohet i mbëlla, o do gjykohet Gazmend Bardhi. Kryetari i grupit parlamentar të Partisë Demokratike Gazmend Bardhi e ka cilësuar si shantazh ndaj SPAK reagimin e kryeministrit Edi Rama, i cili refuzoi interpelancën me të në Kuvend për çështjen Becchetti. Në një mesazh në rrjetet sociale Bardhi shkruan se mesazhi i kreut të qeverisë është mesazh i qartë dhe i pastër shantazhi ndaj SPAK-ut që të mbyllë hetimet ndaj Olsi Ramës dhe dosjet Xhibraka. Mesazhi i qartë dhe i pastër shantazhi ndaj SPAK që të mbyllë hetimet ndaj Olsi Ramës dhe dosjet Xhibraka, sepse vijimi i hetimeve dhe zbulimi deri në fundit të vërtetës i rrezikon Edi Ramës karrigen e kryeministrit, sepse ai do të detyrohej të largohej nga politika. A nuk ishte po ky Edi Rama që hyri me sy, por doli me faqe të zezë përpara disa muajve, kur ishte në interpelancë për mbetje toksike me denoncuesin e Olsit, pra me mua, me të njëjtin? Pse atëherë mendonte se kishte edhe sy edhe faqe për të ardhur në interpelancë, ndërsa sot ka humbur sytë dhe faqen? Vallë, çfarë ndryshoi sot? Pse u kujtua beft për vëlla Olsin dhe SPAK-un? Pse u kujtua që i rrezikohet pushteti nëse vijojnë hetimet e zbulohet e vërteta që u tentua të varrosi në 2018-ën? Pse ka frikë Edi Rama nga hetimi, edhe kërkon mbylljen e shpejtë të çështjes përpara se të humbë zgjedhjet e majit të 2025? Bardhi shkruan mëtej se kryeministri Rama fshihet pas vëllait të tij, por sipas tij, sapo të dalin përgjimet e Sky ECC dhe Matrix, do të tentojë të fshihet edhe më shumë.
Mirë, kemi ardhur në këtë çështje dytë. Preç po e nis me ty. Ka dy interpretime, është ai interpretim që ka bërë Zoti Bardhi në kundërpërgjigjen e tij në lidhje me Ramën, duke quajtur që ky në fakt është një shantazh që po bëhet nga ana e kryeministrit në SPAK në lidhje me të vllajin, për SPAK-un në lidhje me të vllajin. Dhe nga ana tjetër ka një interpretim që Zoti Rama, sidomos me momentin e deklaratës tij kur thotë unë në rast se delim vllaj një trafikant droge, unë jo vetëm që nuk do të jem më kryeministër, por do t'iki dhe nga jeta publike. Dhe duke vendosur një standard, le të themi të që nuk ka qenë më parë në lidhje me figurat e larta shtetërore kur dalin me probleme aq më tepër njerëzit e afërt të tyre. Cila nga këto dy është? Apo ka... Të themi, nisim nga kjo e fundja. Kur janë në nivelin e retorikës, deklarata tila kanë bëhë gjithë. Gjithë thonë që në që se kjo ndodhë, që se vërdetohet kjo që thuhet për mu, unë e le, pushtetin e le, të stonë asë gjënë vetë vete. Duhet përbalimi me faktin që pastaj të shojmë se si që ndodhë. Por kjo është pjesë e retorikës. Unë do thoja këtë gjë. Ti nuk e beson që Rama në rast se vërtetohen akuzat e Bardhit e nuk hyn fare analizën time, nuk hyn fare kjo të bëj kështu as hipoteza as parashikime për një gjë që s'është në, më thën, në tryezën e bisedës. Po në tryezën e bisedës është vetë replikat, janë vetë replikat. Unë nuk e kuptoj se si mund kondicionohet ajo interpelancë në parlament me një çështje në hetim. Rama bën po atë gabim për cilin një pjesë prej nesh po flasin tani në mënyrë shumë kritike që SPAK-u nuk mund t'i diktoj kush agjendës, ka kush nuk, domethënë SPAK-u vepron siç mendon vetë. Ata që mendojnë nga jashtë, ti diktojnë agendën e kohën e... E këtu po thotë, do presim SPAK-un. Kalendari, pa ka shumë... Do nuk po i diktojnë agendën, a i thjesht po thotë, do presim. Pa e do me marë, si kërë këtë anë do të ka vendosë që të heqë dorë, dëmën të shkelë, dëmën të një praktikë, që është klasike, elementare dhe klasike, parlamentarizme që janë interpelancët, duke i kushtëzuar me faktën së kërë të hitohet i vlaj jo veshin këshu, po s'di që t'kapësh nga këshu, është pasens. Politikisht pasens. Kur opozita, aja është kryetari grupit parlamentar të Partisë Demokratike, dhe gjdo deputet tjetër, po sidomos kur flet në emër të grupit, aqë më shumë që e lidhë rastin e një kërkeset grupit me Gaz Bardhin, me një deputet, me deputetin Gaz Mirën Bardhin, aja flet në emër të grupit. Po dhe sigurtisht mos ishte kryetari grupit. Në qo se kryeministri është gati dhe interpelanzat kanë afate, janë dhe detyrushme, nuk janë këshu fakultative, nuk janë që varë nga dua, apo s'dua, apo s'dua. A i du të shkoj atje, kjo është jetë e parlamentarizmi, nuk ka lidhë. Po nga ana tjetër, a e ledzojmë këtë, Bardhi e ledzojë si një shantazh dhe SPAK-ut. Po, Bardhi është përgjigjur në atë njërën e vetë, nuk e disi se pash me vëmendje, sepse tani kjo... Konfrontimi politik në nivelin e retorikës është i tillë që hidhe prit, dhe më në gjithë bëjnë gjëra që dalin nga boshti ose nga thelbi i gjës. Thelbi i gjës të është parlamentarizmi, interpelanca, logaridhënia, etjere etjere. Edhe Bardhi sigurisht që e ka pas men, me ndojon që ti thotë dhe këte, që pun këti me SPAK-u, aja mund mos hetohet asot i vjetë, ose aja është në tim është. Po si, do lem, do ignorojnë parlamentarizmin, do është pas sens. Plus kësaj, mendoj që edhe është ngarkuar me fjalë shumë të rëndë, dhe e shofë shumë të ngarkuar kriministin në këtë rast, përdor fjali që dalin nga konteksti një komunikimi institucional. Aja është kriministri i vendit. Nuk është një... Etika komunikative. Dalin plotësisht në, po ta marrë dhe një herë, se të njënë supermaj men, po gjithë një ka fraza që janë fyse, janë denigruse, është një gjuhë këshu, me qenë se kjo ka bo padin dhe i meje, duhet të abullizoj, që të të zënjusha, duhet të dhashaj. Kjo është i gjitha pjesë një arsenalit komunikimi që politika shqiptare duhet të i kalon të me kohë, duhet të i kalon, nuk kapse... Kryeministri më kthehet, në korat më të këqija, të komunikimit, aja është kryeministri. Sigurisht që
rasti i vllajt i është në hetim. Altin Dumani ka deklaruar në parlament që kryeministri Rama është në hetim për dy çështje. Është jo kryeministri. Është një çështje që infekton kryeministrin që është impakton kryeministrin që është vllaj, por edhe për çështjen me Ganigall. Ne kemi folur në studin tuaj, ai ka bërë një deklaratë në që publike, ka thënë që ne po jetojmë pritën përfundimit. E me gëni ka në Shqipëri... Hetimi çështjes nga Rama që është në hetim... Jo, hetimi çështjes, po ka një gjë, falë minutë. Në Shqipëri, Megani Gall është hetuar në SBA dhe është dënu nga gjykata amerikane. Rama përdor pjesën e... Jo gjykimi, hetimi. Fakti që është kryeministër për... Hetimi, hetimi. Ska sens që të hetohet në Shqipëri, kush po hetohet në Shqipëri, për posë se 2-3 personajë shqiptarë që jenë përshirë aty. Kryeministri vetëma. Po hetohet, po. Po hetohet, kryeministri nuk po hetohet, e i përdor pjesën e faktit që është kryeministër dhe mbyll pjesën e çështjes sepse ka imunitet. Ju nuk e dini. Ligjërisht në ligjin amerikan kjo funksionon. Ju nuk e dini këtë gjë. Kush do të thotë në Shqipëri? Ju nuk e dini. Asun se di, tamam. Unë bëj një arsytim logjik. Po pra. Unë kam dëgjuar kryetarin e SPAK-ut, dakor. Po jeni arsytim logjik, po kanë logjikën tënde. Po është unë nuk kam akses tek konfirmim. Unë nuk kam akses tek agjenda, po them edhe di që po të përpiqem të kem filloj e gaboj. Jam ma, po pra. I ftoftë dhe më i kthjellët kur ai ka thënë që po hetohet. Dhe unë them që logjikisht hetohet në Shqipëri një çështje që është hetuar në SBA, është dënuar protagonisti. Në Shqipëri, aja është Amerikanë, sa shte, qeshtja me Ganigall në Shqipëri, ka sens hetohet vetëm për tre shqiptarë që kanë marë pjesë aty. Qartë. Një ndërdojnë okay. Shkoj ministrë. Teatori. Për si do hetohet e tjetër? Falë. Po, ideja është, është imuniteti Chelsea që nuk... Hetimi, si që e në të tjepë, se pa imunitet ishtë në tjepë. Ta digjoj pak teatori në rudëm? Mua më bërë përshtyve fakti, do më dhe që një çështje interpelancë u shëndrua një debat rreth SPAK. Në një farë mënyre, këtu kemi pikërisht një devijim të aspektit politik dhe të marrëdhënieve parlamentare që mund të jenë, dhe unë pashë dhe Zoti Bardhi u përgjigj pikërisht kësaj lloj retorike, duke vijuar sërish se ky ishte mesazh, pra e mbajti gjithë debatin e ti me kryeministrin, po ke SPAK-u. Pra, duke i devijuar edhe një kosisht dhe vetë qështës në fjallë. Që gjënë, duket që të dyja palet në vetë vete, duket se po është furzojë SPAK-un më tepër si një element, si një qështje e cila ka të bëj lidhur me përplasjen që ekziston brënda vetë politikës shqiptare, se sa dhe pak janë shumë të interesuar lidhëm me atë që përëndot në parlament. Faktikisht në kemë parë që parlamenti është shëndruar vërtet në një dekor shumë qesharak, i cili nuk në vetë vete nuk se ka produar në i absolutisht politika, po temi këtu Sulo ka një shprehje që thotë që është shëndruar në fakt në tualet të qeverisë. Kjo është shprehje e Sulos. Rama e ka shëndruar në fakt. Unë nuk shikoj se edhe pjesa tjetër ka bërë një gjë më tepër. Po pjesa tjetër. Qofse pjesa tjetër. Pjesa tjetër. Do jap llogari pjesa tjetër, do thresë një apelant. Pjesa tjetër qofse është pjesë e tualetit të kryeministrit Damiani. Atëherë mbaroi muhabeti. Damiani do të thresë. Jo, janë rregull atëherë. 120 milionë arbitrazh. Ai vetëm interpelant. E kupton dhe thotë, "Mos vini interpelant për ty thotë se SPAK-u ka një çështje. Se çfarë lidhje ka interpelanca?" Tu mund të bjerë tërmet, a i thotë, zalë një rbelancë, pa mbaruar ajo. Po, pra, po. 120 milion që i beketit. Kjo është apo të se preqë i ka qenë parlament, kjo është apo të se farë. Po, të një gjë që po të më. Jo, ma, jo, po thua kretë kundër të më. Nga gafat e bërë nga Rama, kështu që arbitrajji, thonë të nuk do të shkojnë arbitrajsh, nuk do të afitoj arbitrajin, tani është, kush do t'i paguaj, zoti Rama do t'i paguaj, ka gjepat e vetë. Kush do ta paguajë arbitrazhin? Për çfarë për lidhjen për çështjen Beketi po thua? Po po, për interpelancën që ishte sot. Po pra të interpelancën pra po. Dhe tani të kalojmë tek partia apo si për interpelancën. Nuk është marrë si ne po flasim debati lek. Po ky ishte debati ndodhi pra, debati kaloi nga çështja e interpelancës, kaloi ke në interpelancën që do të jepte llogaritë dhënie për 120 milion euro që duhet i paguaj arbitrazhit të zotit Beketi. Atëherë. I cili kom nguli gjatë gjithë kohës
që ishte Zodi shumë Bardi, i bindur që nuk ishte përcuar në arbitrash. Por çështjen e interpelancës vetë apo se po bëhet nga ana tjetër, jo që ai që e sulmoi. Tani ai disi fjalia, tu duhet të trahim, të rrish urt dhe mos të mbihet zëri. Ky është jemi në komunizëm zotëri. Unë arrit do ta unë e kuptoj shumë qartë atë që thoni ju. Mesazhi mafioz që dha Zoti Rama vjen si pasojë e gjithë tavolinave mes bandave aktualisht që ulet. Dhe gjithë komunikimeve që kalë dhe po dalin njëri pas tjetri në skraj, inkroçat, Matrix dhe gjitha me radhë do dalin gjithat vërtetat. Po të marrësh dhe të dalësh jashtë etikës, për fatkish është dhe kryeministri im, një lloj si që përfaqëson dhe shumë njerëz tjerë që nuk janë, edhe pse nuk e ndjen veten të përfaqësuar nga ai, po të kalosh në një etikë komunikative e cila nuk përfaqëson shqiptarët dhe nuk përfaqëson Shqipërinë, është e turpshme. Është kryeministri i vendit. Nuk është një person i cili ulet në kafenen e lagjes dhe po merë dhe po flet me një deputet apo një kryetar të grupit parlamentar. Ajo që kërkon të bëj Zoti Rama, në përmjet nga ana tjetër, jo vetëm që tentoj ta intimidoj, tentoj ta kërcënoj, po dha dhe urdhër nga ana tjetër, që nëse vllai im ka dënohet, atëherë unë tërhiqem. Ishte një lloj sfide e hapur për dhënë mesazhe në formë direkte apo indirekte. Të vitit zotri, dhe spakut pikërisht nga balkoni apo nga dikush tjetër. Vjen nga kryeministri. Është koka e shtetit dhe duhet të jetë pjesë e modelit kryesor. Po që sa i thotë unë tërhiqem, ky është shantazh ndaj spakut? Jo, më zotri, është një mesazh i dhënë në formë direkte apo indirekte. Të jeni të bindur. Po më ndorë të vlajnë këshu dhe unë iki, qarë në më falë, po kushe të rëmës të njëmbëdhjet majnë. Kalojmë që ke njëmbëdhjet majnë, me që këj kryeministri është aqi njëmbëdhjet majnë e firmosi presidenti Kukulla, apo e firmosi kryeministri para dhënë. Ajo që farë tha, një sekundë të atë, ajo që farë tha prejtë, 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 ajo mbahet në një retorik të caktuar, madje Preçi me të drejtë thotë që her pas here Zoti Rama e tejkalon retorikën që i takon si kryeministri dhe si njeri që kryeson partinë më të madhe në vend. Për këtë jemi plotësisht dakord, të njëjtën gjë po them këto. Por kur dalim te puna e shantazhit që i bëri Spakut, ajo që unë kam më duket nonsens logjik edhe nga Bardhi, po dhe nga ty që po ashtu në studio është, nëse Zoti Rama thotë që unë iki, në qofë se më vlajmë del trafikanë. A me ndoni ju një person i cili ka gjithë pushtetën ndori i këna i shkollaj? Po ju, si. A me ndoni ju që një person i cili ka gjithë lojët e pushtetën ndori i këna i shkollaj? Po pse pikërisht kjo frazë që a i thotë unë iki edhe nga kryeministër, edhe nga jeta publike, ju e shikoni si shantazh? Jo, unë e shoh si pjesën tjetër që e ka kuku. Po më thikë një rrasë dorëgjën. Unë nuk e di. Kur e ka dhënë më? Çu thotë? E ka dhënë asnjëri nga shantazh që mori dhe pushtetin lokal. Mori. Po dorë mos i ikën. Nuk është vetëm shantazh, po pyet. Po la njëri pa faktuar. Po një përgjigje për këtë shantazh për burr. Kjo frazë për shantazh. Nuk la pa u futur brenda tyre për ta marrë pushtetin. Para se të futesh këtu jote këmbgulse. Ajo që ka bërë Tirana është zakonisht e rëndë. Është jashtëzakonisht e rëndë. Cila? Ai status që ka bërë. Në të gjitha është domethënë. E para një herë ai e nxjerr zbuluar me Spakun, që ka dy variante. Me logjikë, një njeri që ka të gjitha gjërat në dorë, thot unë iki për vllajin. Para një për vllajin nuk mund të ikësh. Nuk mund të ikësh më, se ky thot ka ish kryeminist. Por çu thot ai, më mos më me këtë. O Arion, pse është shantazh po pyes? Mirë, dakor. Lëre pjesën tjetër. Dakor. Pjesën tjetër e diskutojmë sa duash dhe e diskutuam. Te kjo, te shantazhi ndaj Spakut. Mendimi. Ose nuk merr me 120 milionë. Ne njohim politikën, nuk mund të themi tani ikën kryeministri se bëri një Twitter atje. Po jo është mashtrim. Është realist ju këtë? Është mashtrues. Ora pse është shantazh mor zotë? Ora një sekondë. Mund të jetë mashtrim. Atëre. Po është retorik politike. S'ka për ta mbajtur fjalën një herë. Mashtrimi është thjesht shantazh. Jo shantazh. Mund merr me shtetin, merr me shtetin dhe merr me logjikën njerëzore dhe politike. Ky zotria këtu e ka o dosjen e di shumë mirë nga ajat e zhëja. Ose ka kopsitur për SSD. Sepse nuk i thuet, nuk bet bas publik nga hiq asgjë. Gaz Bardhi asë nga cpoj fare. Tha ku është kjo zotria të nga vitë në api të logari për 120 milion? Po, da i ka thënë ti një shtifës profesionist të cilin do... Për 120 milion që që ka që nuk kalon të në arbitraj dhe kalon në arbitraj. Spaku do meret ose me ne, ose me Olcin tha, ose me Bardhi. Nuk i ka thënë atë, jo, i ka thënë që pa, do me thënë, pa që nevoja fare.
nuk u mor dje njëri fare me Ramës, ishte edhe sheri i kot, do me thënë, në zhupa me braqë. I parlamentit, se nuk ishte, jo, nuk ishte Berisha dje dolë, nuk ishte fare çështja. Duhet ta vrasim me ne. Jo, këtu dy gjëra janë. Ja, pra. Jo, dolën djajt nga shishja dje, nuk ishte Berisha. Një njeri që e gjithë ministra dhe ndronë për qëndru vetë, i ka ka shkollaje. Se jam i dashëm për interpellansë, më thotë, se nuk vit do të një do. Si bërë në presion opozita, adhe në këtë rast. Si bërë si ishte presioni interpellansë, ishte një rufet. Dita, opra, për mua, nisur nga kjo, nisur nga nga qenia e politikanëve dhe aq më tepër e Ramës që jo përdorej që ndonjë po dishte ndonjë nano ndonjë gjë mund të kalojnë për mend. Rama jo ajo, atëherë çfarë ka ndodhur? Kjo i thotë çfarë ka ndodhur në këtë shrufe? Çfarë ka ndodhur pra? Ai me logjikë kanë dy variabla. Një e para, që ai shumë i sigurt se dosja ka zero informacion për Olsi Ramën, pra ai di dosjen. Jo, nuk e ka vëlla. Po pra është i pastë. Informacione ka nga ka besim ke vllai vet. Ka, jo, jo, besim dhe vlaj, besim dhe vlaj. Po tani ne po mendojmë, ne po mendojmë, mirë. O Arjon, si shpjegohet që Zoti Rama nuk e ka pas zakon ai të merret me këdo? Si ka mundësi që ka kërkuar që merret me bardhë? O Platon, ti po flet linjë logjike, linjë logjike e unë me makinën ti Rama. Pesë interpretime. Unë t'jap fakte, mo ti bëjmë interpretime. Po jepim pesë. Po jepim me makinën në fjalë. Që është përdorur nga trafikantët, grupi i Xibrakës. 5 herë ka kalu kufirin. Si mund jesh i sigurt këtu? 8 6 2014, 13 7 2. Atëre ti i sigurt se të ka thënë spaku. 6 shor 2014. Zero problem. 8 2014. Kjo nuk bën pjesë grupit. 11 korrik 2014. Kjo nuk do bën pjesë të grupit. 2. Mërtirë. Ose gjërat janë aq keq me Olsin të implikuar sa ky bën presion spakut. Po si pra ja bën? Këtë s'po ma thua, si, bënë, si, që do ike si kryeministër. Ku ke prokuror të më nxjerrësh ti mua kryeministrin jashtë loje? Si u makët mat ka një prokuror i spakut me kryeministrin të iki nga jeta publike të zhduket. Gati sa thoshte do vras vete. Një kryeministër që hoqi të gjithë ministrat, të gjithë deputetët për të përqendruar vetëm. Po pse jo? Si pse jo? Po shisharake më o Dudush. Po pse një kryeministër që do të jetë qeveritë do ai demokratë. Se pra ishte kaq vështirë. Ai po thot që shiko mos ma nxirni vllajin se ika unë edhe këta trëmben se po iku ky çfarë do. Po shisharake ma ai ka një lloj sigurie në momentin e hipotezës. Ka marrë një lloj garancie. Ka marrë garanci vlla, zero probleme. Do zero. Mërtiri. E para një do dalë asgjë nga dosi. Po si e vdekur e burrë. Po tani po s'doli asgjë, s'ka asgjë atëre. Jo, këtë se zi. A, do të gjë se do të nxjerrim. Dakor, se do ta nxjerrim. Do ta nxjerrim se s'duan të gjëra se kryeministri. Sikur më ta thashu. Po bie piramidëm. Okej. Po si më ke marrë ti këtu? Kjo është ikje në paradhënie. Kjo quhet kërcënim Alban. Ti spak. Qofse nxjerr këtë. Çka ka fut kurier? Kërcënimi për gaz bardhin ta tregojon do fut kurier bardhin për kërcënim tani se kush i vjedhëm. Tani, mërtiri, e para përgjigja, e para një politikë dorë që ka qenë kryeministër, ky duke qenë këtu. Kjo s'do më thonë gjë, pra ndoshta ky ka ngrit stekën në burr. Ore, pa thotë gjë unë jap. Po çfarë mbaj me gjësi për vllajin tim? Ai jep çeviri tek një, ai jep gurt të çash kokën kur thot populli, ma çfarë thuat? Po këtu jep, po i doli vllaj vetë thot unë ska më fytyrë të rri. Po nuk ai dal dosja më Alban, ku des më Alban, ku des më fare që ka kaq gaçë. Në absurd më dosja nuk ka dal. Olsi i shtirur vetëm një herë në verë dhe i çfarë? Dosja thonë demokratët fle aty në sirtar. Pa pritur, pa pandehur, ky thot, iki unë. Se duhet zimi për një. Ka hyrë ai ka pranuar që ka hyrë vetëm një herë në makinën, ndërkohë që në bazë të tij dalin minimalisht 5 herë të udhëtuar në makinë. Ky tjetri thot që e përdor Rama, po çu dor Rama. O ky bani psikrasime të lidhur me deklaratën se jemi do të kërkoj dje. Ka shi dorë me citetin e tij. Ja, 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 ja,
grupit. Rinisja e punimeve në kuvend pas miratimit të buxhetit për vitin e ardhshëm erdhi me debate të ashpra mes palëve. Opozita edhe një herë nisi seancën me akuza për majorancën se po përdor ligjet shfuqizuara për fushat elektorale. Objekti i debatit fillimisht u bë vendimi i majorancës për faljen e gjobave për ndërtime të paleje në zonat rurale, çka shkaktoi edhe kaos brenda në sallë. Ne si majorancë kemi numrat dhe do t'i anullojmë këto gjoba. Pa diskutim. Pa diskutim. Janë gjobat pa ekzekutuar ndër vite, ku agjensitë e zbatimit ligjit kanë zbatuar ligjin, një pjesë e gjobave janë ekzekutuar, një pjesë nuk janë ekzekutuar. Brenda këtij sesioni në tre seanca që kanë ngel, do të miratojmë ligjin për anullimin e gjobave të pa ekzekutuara. Respekte. Më herët, palët debatuan edhe në lidhje me draft opinionin e Komisionit të Venecias për mandatin e deputete socialiste Olta Gjaçka. Krahas këtyre debateve, një tjetër përplasje e cila degradoi në ofendime, por i dha edhe fund seancës, ishte ajo mes deputetit socialist Erjon Braçe dhe asaj demokrate Ina Zhupa, e cila nuk mundi të vijonte me interpelancën që kishte kërkuar me ministren e Arsimit Ogerta Manastirliu për vrasjen e 14 vjeçarit Martin Cani, pranë shkollës Manoli. Nërsa mori fjalën, Zhupa nuk ishte harruar etiketimet që Braçe kishte bërë më herët, duke quajtur atë si ruse. E dashur kryetare, para mbi të gjitha një herë mos u lye me parfum. E dyta prit thonë se është faqe e huaj të vish në parlament në këtë gjë. Ti je njëra nga ato që duhet të tohesh për dezinformim. Dhe është shumë e qartë, si drita e diellit që unë se kam thënë atë, siç është shumë e qartë që ti mund dukesh ti ruse, po si e ruse. Do të bëra që keni problem të madh me gjatësinë, po nuk ta zgjidh dot unë këtë problem. Dhe unë nuk i dëgjoj ata në 1.50 metra, është e vërtet. Unë nuk e di kush ta jep të drejtën që të më quash si ruse, sepse unë nuk ja jap vetes të drejtës të të quaj kone, dhe pse të quaj në gjithë. Ne kemi një shpreje dhe i themi, o Erjon të rrit boja, sa shumë më të hagoja. Ky debat mjaftoi që tensionet të rriteshin sërish, e ndërkohë socialistët lanë sallën duke mos ndjekur kështu as interpelancën e kërkuar nga Zhupa, çka revoltoi edhe më shumë demokratët. Fjalën ruse që ai tha një kolege gruaje nuk e ka kuptuar askush ta thot në këtë parlament. Dhe do të kisha reaguar ti e para. E ti u vit turp për këtë skenim që bëni. Ka mundësi mos ta themoni fjalorin. Po pse i skenoni? Po pse skenoni? Të gjithë deputetët që fyen duhet të kërkojnë falje. Do flasim pak edhe për këto skena djeshme, po gjithsesi mbetemi tek pjesa që mbetem në pjesë të tretë komisioni. Ajo që bën Rama që thridhe për interpelancë dhe thot nuk bëj interpelancë pa mbaruar çështjen e hetimore, përveç banalitetit që ka ai në këtë lloj, pra që përgjigjet për gjë tjetër kur kërkohet për gjë tjetër, ka një problem të madh që nuk kupton llogaridhënien si element themelor që ka parlamenti. Parlamenti ekziston për një qëllim kryesor, si instrument ku qeveria jep llogari. Miraton ligje, mban interpelancë, kërkon llogari kryeministrit. Dhe kryeministri shkon në parlament për të dhënë llogari, pra si gjë tjetër. Mendojnë. Jo mendojnë, po kështu është. Kështu është teorikisht, domethënë. Dhe të thuash që unë nuk jap, sepse njëri më ka mençuar mua në gjyq dhe pa marrë, domethënë, pra më ka çuar në hetim dhe pa marrë, kjo do të thotë që ky nuk e kupton që e ka detyrim ligjor dhe shtetëror që të jap llogari përpara parlamentit. Dhe kjo është banalitet. E dyta është që ka një problem të madh që ai thotë që nëse del që Olci është i përfshirë në aferën në ku diun për çështjen që akuzohet, atëherë unë jam dorëheqje. Tashi ky ka vendosur një standard deri tani, që është standard për mua i palogjikshëm, që është standardi që kush ha kumbla pas shpinës time, mban përgjegjësi individuale. Tani pse nuk vlen kjo për Olci Ramën? Pse Olci Rama nuk ka drejt haj kumbla si të tjerët dhe shkoj të jap llogari aty ke vendi siç japin të tjerët? Dhe kryeministri mos mbaj përgjegjësi për gjërat që bën Olci Rama në kokë të vet. Pra ka një problem me Ramën këtu që është e kuptueshme që është keq në pozitën ku është. Nga ana tjetër pastaj ka një problem tjetër që edhe ku diun retorika ku futemi pastaj ose ku diun kjo çështja që ne themi që ai po shantazhon Spakun, kjo prodhon një inkoherencë. Nëse Rama po shantazhon dhe po kërcënon Spakun, atëherë Spaku nuk është i kontrolluar nga Rama, sepse opozita po na thot çdo ditë që Dumani është ushtar i Ramës, ata të bëhet vetëm janë noter të Ramës, pra çfarë vendos Rama hetojnë ata janë vrasës me pagesë të Ramës, thot Berisha.
Ndërkohë, këtej pastaj Bardhi, që banana e Berishës që ka të njëjtë mendim për Spakun, thotë që Rama po kërcënon Spakun. Në fakt është pak më ndryshe. Po sunon opozitën me lidhje. Tani kjo është kontradikt. Si ka thënë opozita. Sa herë ka ndodhur? Pjesa e dytë e ligjëratës e fjalës së rezultatit. Nuk e pëlqej. Pse? Sepse the standardin që kishte vënë me kumbllat me bashkëpunëtorët nuk e vuri për vllajin. Çudi. Jo, çuditë, unë s'më çudit, se unë njoh Ramën, nuk është era parë që i bën. Dish ajo, çuditë. Ne duhet të analizojmë një gjë që s'ka ndodhur. Dakor me të, jo. Çiko, po që tha nuk është presion. E dytë, jo, unë nuk po them që nuk është presion. Mund të jetë presion. Jo, mund të jetë, është kjo, më është kjo. E di më çështën e gjë të mbyllur më kaq. Se jo, dakor. Bardhi thot që po bën presion. Jo, pra se ai nuk po si jep dorë që për vllajin, e kapë shumë mirë. Jo. Po si do e jep dorë që për vllajin? Aq më tepër nga Rama. Po pra se ai po duke njoh Ramën 12 vjet, Rama Përqendrum poshtë. E bëri Suel Çelën, u bë Suel Çela, domethënë. Sigurisht, sigurisht. Po ta tërë si, si do të dorë. Po një Rama nuk një llogaridhën, jo ti njëve dorëqen. Do të kjo është sigurisht çështja. Një Rama nuk e njeh pra, jo ti ofi dorëqen. Sepse në vend që ai ishte Rama ai që thonte që për Beketin nuk ka arbitraj. Pastaj zonë të dytë, si e ka Ramas pa akuzat, se derisa nuk jep dorëqen për këtë. Atëherë se the, në qoftë se Rama nuk e ka Spakun, prandaj s'ka se po i bën shantazh, si. Po pra, ti i bën presion një gjë që nuk e kontrollon. Një gjë që kontrollon, që bën çati thoshë se nevojë të bëjë një histori. E mbyllim këtu këtë bisedë, kthehemi pak tek te parlamenti, po. Po te parlamenti. Këto shfaqje për mua janë shfaqje të shëmtuara dhe janë shfaqje të cilat kanë dy probleme të mëdha. E para shfaqin krizën ku është opozita, që hynë në për debate kot pa lidhje, kush e ti kush jam unë, qa e ti qa jam unë, ku di unë qa hati qa hajë unë. Këtë të rëse a i një deputete, femër a që më tepër, është jashtë gjdo loj logike parlamentare. Nëse është për të thënë të dyja pale... Kemi një krye parlamentare, cila thotë, se cilin nga deputetet të cilët kërkon falje, si kërko ka falje, nuk kërkoj falje asë njëri. A do ta bëj faljen publike tani, zoti Braçe dhe shokët e tij? Unë mendoj që gjithë e kërkojmë gishtin ke opozita. Prit, pra, prit, jo, nuk ndërkohë që në dijenin time, me aq vite eksperiencë un kam, dim që gjithë drejtojnë gishtin nga qeveria për të kërkuar llogari me atë çka bën dhe atë çka nuk bën. Pra, ne gjatë gjithë kohës kapemi me opozitën. A thua se problemi kryesor i gjithë Shqipërisë është opozita? Ju më zotëri e keni vendosur gabim. Tentoni ta vendosni gabim çështjen. Problemi kryesor është qeveria. Ta përfundoj Ergysit. Sepse kjo qeveri nuk bën atë që duhet bëjë një qeveri. Ta përfundoj Ergysit, lutem. Kthesh prapë te njëta retorik, po që në thelb ne i kërkojmë llogaritë të gjithëve, se nuk kemi këtu për të mbajtur me hatër një palë dhe e para një herë këta që thua ti, që nuk u kritikohen, që janë opozita, kush janë që nuk kritikohen? Po këtë po thua ti, mos fol për opozitën. Nuk kritikohen. Ju vazhdoni bëni opozitën. Jo. Ndërkohë që opozita bëhet kundrejt asaj që është qeveria. A mundem të them dhe kjo është diferenca? Sepse është kollaj vesh gishtin, më po nga ana tjetër çfarë bën për vete? Sa i gishti që drejton ke tjetri ke edhe ke vetja. Për çdo fjalinë time thu paktën 5 tuat. Ajo që po thua ti është që po bëjmë opozitë. Jo, po i bëj të dyve opozitë. Edhe Ramës dhe Berishës. Kush është qëllimi përfundimtar? Qëllimi im është të nxjerrë të vërtetën në parlamentin banalitetin e djeshëm. Nëse ka gjë që i duhet Ramës në parlament, është pikërisht kjo që bën opozita. Rama arrit 100 vjet me këto muhabete. Jo çam theti, jo ishte ruse, si ishte ruse, tim fole kështu, un them që nga lagje ime thon kush ha ashtu bën kështu. Nëse ajo Rama këtë ka gjalla. Rama vdes apo gruaja jote apo Erjon Braçes nga ana tjetër, do të pëlqente që dëgjoje diçka të tillë. Se unë si femër ndihem e ofenduar normalisht. Në atë lloj forme komunikimi që ti drejtohesh një parlamentare të zgjedhur nga ana tjetër. Dhe ku e gjen të drejtën? Mbi të gjitha, krye parlamentarje e cila ndiheshe shumë e ofenduar se ishte grua nga zhupa para disa kohës. Në qofë se ina... është me dy standarte, çdo gjë në këtë qeverisje është me shumë standarte faktikisht. Kur na vjen ne që jemi qeveri është problem, kur është opozita le të shtypet, nuk është problem. Edhe Komisioni i Venecës nuk ka pse të marrë pjesë opozita në fundit, se opozita është minorancë, apo majoranca minorancës. Edhe këtu në tavolinë po shkatron debatin. Po nuk po shkatroj debatin, po debati duhet bëhet mbi terma reale. Ta përfundoj, të lutem, ta përfundoj. Nuk mund të bëhet mbi terma ajror. Debati jo, të përfundoj, të lutem. Nuk mund bëhet nëse palët që diskutojnë nuk e dëgjojnë njëri tjetrin. Ti
kap një fjali timen dhe fillon fjalime. Dhe nuk dhe ndërkohë që unë mos se sa më minuta, vajti pa 10 ora. Të lutem nuk kam më minuta. Gjergjys, ti po thua nuk ka sens. Më fal. Përfundoi lëri me këtë kapje me një tjetër. Tash është për erë këtu. Ktheu te kjo pikë që po flisnim. Parlamenti nuk flitet kështu. Më thon se Elena mbylli. Po lëri tani këtu. Nuk flitet kështu. Ktheu te jam. Është pa sens. Pasem. Tani përfundo çfarë po thonë për parlamentin. Nëse ka gjë që i duhet dhe ndihmon Ramës, është pikërisht kjo. Ramës kjo duhet. E para njëherë, Ramës edhe intereson t'i provokoj këta. Ti thot në i lavë që ta të merë me këku shau kë. Nuk, pra, thelbi opozitarizmit, që të bësh opozit, është t'ju tregosh shqiptarve, gjdo ditë, sepse dhe si kjo qeveri po punon keq dhe si dhe pse denigrohet rolin e tij. Po lutem, ta përfundoj se nuk kam minuta. Nuk kam minuta. Denigrohet një parlamentare nga ana tjetër. Po nuk ka lidhje me seksizmin ajo e gjithë. Po lëre këtë mua bëj tani. Nuk ka çështje seksiste aty. Po le se sqaroj më vonë këtë. Unë nuk ka lidhje seksiste ai mua bëj. Unë si qytetar, e para njëherë nuk ishte ashtu si interpretuan ti, po varet po hym kësaj. Po edhe sikur ti ishte. Deputeti nuk ishte në interpretuan keq, edhe ti tani edhe në zhurmë pa interpretuar në kastile keq. Se nuk e shau, nuk ishte sharje. Është në gru, po ç'a është? Ç'a është? E para njëherë ti je rusi në kjo sharje. Apo nuk është sharje, domethënë para. Jo, mo, nuk është banalitet. Nuk është sharje, po keni zbrit debatin, keni zbrit debatin, a është pyetë kush tjetër rus? Apo kush tjetër blond? Në konotacionin shqiptar. Tani merrun me konotacionin, apo merrun me konotacionin? Po jo, pra, kishte bënë me desinformimin. Un po them edhe një herë, ajo që i tha ruse, jo në kuptimin që e mendoni ju ruse. Po them, ore, unë e marr kuptim të parë që merr çdo njeri, mo, unë nuk jam në në. Dëgjo kontekstin tani se jam politik, mos u shumë, jam politik, nuk je. E lë këtë muhabet, por problemi është kështu siç bëni opozitë juve dhe kjo lloj modeli i të bërit debat, kjo vetëm i ndihmon Ramës. Rama rroj 100 vjet me këtë, 100 vjet rri me këtë. Tashi, çështja është që të bësh opozitë duhet që ti evidentosh qeverisë ku i ka probleme dhe opozitës në thelb i intereson që debati të jetë racional, të jetë me argumente, me qëllim që shqiptarët të bindet, që çfarë qeveri është kjo dhe sa keq po na qeverisë. Kurse këta nuk bëjnë këtë, këta bëjnë zhurmë. Dhe këta nuk merren me hallet e shqiptarëve atje. Pra këta nuk merren, pra qëllimi këtyre nuk është të evidentojnë qeverisjen, po është të evidentojnë që njerëz të Ramës po na shajnë neve. Edhe një fjalë 5 minuta po më jeni. 5 minuta kam gjithsej. As jam ndjek fargjys se shahet apo lavdrohet në zhupa. Po i intereson si bëna qeverisë Rama. Dhe ju jeni ata janë në parlament aty. Nuk është një njerëz atje që dera. Po i tregua sa keq po na qeverisë Rama. Jo për të treguar se si po na shahet neve. Dhe ne jemi të ofenduar nga fyrja e tij. Ju personi ju ka integritet në shoqëri. Duhet të administrojmë këto 5 minuta fundit. Një fjalë, një minutë të lutem. Arriti që të nxeu për opozita. U nxe dhe nuk ke shumë i kthjellët në kuptimin. Nuk bëri opozita, do me thëmë, ashtu si e përshkruve ti. Unë po bëja një analizë, po zbotë. Do të thëmë që a bëri opozita. Opozita bëri interpelancë, kërkoj dhe po bënde, po zhvillon dhe interpelancë me Ministrin Arsimit. Nuk e filloj fare. E filloj, filloj. U fillu. U fillu dhe u ndërprepë. Ishte debati për një ligje, ashtu për tjere, u ndërprepë pastaj. Kjo është një ngjarje të mërshme. Që ne si shoqëri jemi shumë. Po, dakord jam me këto. S'do jam sa. Po ja e bëri pra, ja. Po nuk jam kundër, po jo pra. Jo pra se u mor me fyrin. A ju lutem se di pse e di pse e Rama serdi. Okej. Ajo e di pse Orion. Sepse opozita, të lutem, opozita nuk ka qenë të bëjë debat. Opozita ka qenë të bëjë atë trajnerin. Po interpelata, po si nxehë si nxehë. Po kërkoj interpelata. Po them bëj interpelata. Më vjen të ndajoj 5 minutat e fundit. Ergjys, se nuk kam kohë. Dator, fjala për ty, të lutem. 1 minutë. Është niveli më banal. Realisht dhe unë nuk duhet tani të mbaj anë ky apo ai. Po tregon në një farë mënyrë edhe nivelin e parlamentarizmit ton. Një krizë totale, komplet e thellë. Dhe në qoftë se ka një gjë që mezi pritet është orça imazhi do ketë ky parlament i ardhshëm se ky që kaloi, domethënë si ka treguar se çfarë është. Por kjo mendoj që ka të bëjë pikërisht me aspektin tjetër, që më së shumti gjatë gjithë këtij mandati ka mbizotëruar fryma e anti-institucionalizmit, ndërkohë që kërkohet që si nga opozita, ashtu dhe nga majoranca, kushdo qoftë ajo, pas zgjedhjeve, të jetë mbi bazë institucionale dhe kjo është gjë e rëndësishme. Dhe kjo nuk bëhet me këta njerëz, me këtë lloj fryme, edhe me këtë lloj themi elementi përdorshmërie në të cilën e kanë futur vetët. Okay. Sidomos për interese personale. Preç. Skena është vërtet është banale, po është në vazhdim me një niveli që ka ky parlament. Unë kam qenë vetë
deputet tre herë dhe nuk dua të reklamoj përbërjen e parlamenteve dikush, por ka ardhur në degradim vazhdueshëm. Ka ra shumë poshtë Kartagjena. Thënë këtë, unë kam këtë mendim që opozita është interesuar që të shkojë në fund, deri në fund qëllimeve të saj, çështjeve të saj, dhe nuk duhet provokohet. Sepse aty është në parlament, pala që nuk do që opozita të shkojë aty ku e ka synimin edhe provokon. Dhe ne jemi një grup njerëzish që ne jemi gjithashtu në opozitë. Se nuk ka vetëm një opozitë, por ka një opozitë më të madhe, ka disa fragmente opozitare, dhe kritika i bën mirë opozitës. Nuk duhet të konfundojmë opozitarizmin me kritikën. Se opozitarizmi është një koncept që e prodhojnë zgjedhjet në fund funit. Disa fitojnë janë pushtet, disa nuk fitojnë janë në opozitë. Kurse kritika është një gjë tjetër që ka të bëjë me shqetësimin që ka çdo qytetar, intelektual, gazetar, apo dashamirës i opozitës, që opozita tjetë e të përgatitet për të shkaktuar rotacionin, se në fund funit, qëllimi një opozita është që të realizojë rotacionin e pushtetit. Për mua, rotacionin realizohet kur opozita bëhet e përqyshme për një numër shumë të madhë njerëzish që shkon nga pikpa mesasiore për te i radhëve të saj, shumë për te i radhëve të saj, se radhët e partijës politike nuk mjaftojnë kur për ta në pushtet. Ti mund t'jesh mbret në partijën tënde, edhe me e krisot, po donë të rinde dhe do rinde. Vështë donë dhe rinde. Pra, por detyra opozitës është që të bëhet shumic të pjesa... Për te i qëfar është baza... Nga kjo pikpami opozitës i shkon që të bëhet e përqyshme, nuk duhet të bjerë në nivelin se ajo në... Ata qeverisë janë qeveri, ata lozin me qarin. Gjose nuk bëhet debati, ata kanë përfitim. Gjose nuk debatohet për bugjetin, me thëmë, po me profesionalizm, jo me si të heqë elitarja, po jo si rekbi, që onë shtyjë mu ku njërës i smanin veshës që, opozitës i bën, i shërben që njërësit të kuptojnë se njërësit nuk janë të marë, njërësit janë të menjë, të kuptojnë në thelbë, në substancë, pse kjo gjë është e keqe, pse kjo gjë është gabim. Kjo është opozita e fakteve, jo e zhurmës. Mirë, kemi ardhur në fund, ju falenderoj për bisedën, juve që në ndoqët, do të rishihemi për sëri të hënën në orën 21. Deri atere, ju uroj të gjithve një fundjavë të mbarë. Miru pafshëm.